Mirëmbrëma miq të News 24 dhe mirë se erdhët në hapësirën tonë sportive Sport News Plus, kur i takohemi si çdo të diel në orën 22 për qëndruar së bashku për rreth 90 minuta me katër të ftuar në studio. Ndonjëherë kemi dhe ato lidhjet me Skype që e bëjnë akoma dhe më interesant programin për të folur gjithçka ndodh në futbollin shqiptar. Mbrëmjen e sotme do të vijojmë për fat të keq mos të flasim për futbollin e luajtur. Tashmë futbolli i luajtur u zhvendos të shtunën me daljen e ekipeve në fushën e lojës, por kjo vetëm për të lexuar katër kërkesat që Liga Profesioniste vijon të qëndrojë stoike për të negociuar dhe për të kërkuar qeverisë. Nga ana tjetër, qeveria vijon në frontin e saj, ende asnjë reagim, ende nuk është gjetur gjuaja për bashkët. Për sa kohë do të vijojë ky kaos dhe do të rikthehet shpejt futbolli në fushën e lojës, ashtu siç të gjithë futbolldashësit duan? Ne për këtë do të diskutojmë mbrëmjen e sotme. Kam kënaqësinë të kemi të ftuar në studio zotin Koço Kokdhima, presidenti i Apollonisë, njëkohësisht dhe antar i grupit që është vendosur për të negociuar me qeverinë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Një konstitucionalist në studio si Shkëlqim Hajdari, por në fakt ne të botës së sportit të njohim si ish prokurori që hartoi dhe ligjin e këmbëve të pastra. Faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Kemi trajnerin e nderuar dhe mikun e programit ton, zotin Faruk Sejdini. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Dhe Ardi Mema me analizën e tij për sa i përket të gjithë spektrit futbollistik, çfarë ndodh në futbollin shqiptar, mik i programit ton. Mirëmbrëma, mirë se erdhët Ardi. Faleminderit. E nisim bashkë sot i Kokdhima me të gjitha të pyetjen që na mundon të gjithëve. Kur do të rikthehet futbolli në fushën e lojës? Do të presim gjatë? Liga është përgjigjur kur të plotësohen kërkesat e saj. Janë katër kërkesa minimaliste, të cilat duhet të ishin bërë, të paktën ato më kryesoret, duhet të ishin realizuar kohë më parë. Janë premtuar nga Kryeministri i Shqipërisë disa herë, madje janë premtuar edhe se do bëheshin për 100 ditë, por pastaj gjithçka është harruar dhe nuk ka ndodhur. Kjo është histori e gjatë, kjo nuk është histori që ka filluar tani. Kjo histori ka 4 vjet që është duke u zhvilluar mes botës shqiptare të futbollit dhe qeverisë. Prej 4 vjetësh këto kërkesa me insistim janë paraqitur qeverisë, ashtu si që është paraqitur edhe tërësia e argumenteve. Janë mobilizuar ekspertë, specialistë, njohës të tregjeve, njohës të legislacioneve, edhe janë parashtruar të gjitha argumentat, janë pranuar nga të gjithë këto argumenta, kur vjen puna, në të vërtet nuk ndodh asgjë. Shpesher në studion e Sport News Plus është ngritur pyetja nëse ky bojkot erdhi si vendim i vonuar, le të themi, a duhet ishte bërë më parë kjo gjë, ndoshta jo bojkoti, po ti vendoseshin kushtet e tilla qeverisë. Shiko, është zgjedhje, nuk është një zgjedhje bojkoti, ëh. Është një gjë shumë padëshiruar, edhe për vetë, veçanërisht për futbollin. Futbolli është ai që paguan faturat më të mëdha edhe nga në këtë histori, nga bojkoti. Por kjo ka qenë një lëvizje detyruar, sepse nuk ka vesh, nuk ka dëgjim. Pushteti, qeveria nuk kanë dëgjim, nuk dëgjojnë dhe nuk kanë arsye. U mungon arsye. Ju mungon arsye për të kuptuar se si ka mundësi që, për shembull, ajo që është edhe kërkesa themelore, është ligji për sponsorizimin. Ligji për sponsorizimin nuk është fare si që ka paraqitur në një zëdhën si qeverisë, i atill që të mundësoj që klubet marrin para nga buxheti i shtetit. Jo, nuk është fare kjo. Është fjala për një ligj sponsorizimesh, si në gjithë vendet e tjera të Ballkanit dhe të Evropës. Një ligj që mundëson që të ketë financime për projektet në sportet prioritare të një vendi. Ku është katandisur këto 30 vite sporti shqiptar? Sporti i Shqipërisë. Pyesini, ju e dini shumë mirë, se keni dëgju shumë mirë, është braktisur plotësisht. Është një vënd që e ka braktisur sportin përsa i përket përgjegjësive që duhet mbaj qeveria. 700.000 euro budget ka qeveria për sportin. Vetëm se në qeveri thonë të kundërtën, pra edhe në qëndrimin që mbajti Kryeministri Rama, ishte vërtet shumë i ashpër në atë çka tha. Dhe në një farë mënyre ishte si jo, sa do të vijoj kjo situatë? Në qofë se ju nuk merë një atë që dëshëroni pra nga qeveria. Të gjithë duhet të kuptojmë që nuk janë thjesht liga dhe qeveria palët në këtë konflikt.
është Shqipëria dhe qeveria në konflikt. Është rinia e Shqipërisë, është janë në tërë sportet prioritare të Shqipërisë, të cilat kanë nevojë për mbështetje, kanë nevojë për financime. Vetëm një tregus kam unë për të kuptuar se sa mbrapa regjimit komunist është ky regjimi korruptiv i këtij tranzicioni. Vetëm një tregus, vetëm fushat e futbollit shikoni. Europa sot, vendet e vogla dhe të mëdha kanë një fush futbolli për 2000 deri në 6000 banor. Një për 2000 banor kanë shumë vende. Dhe vendet vogla si Islanda, një për 2000 për 1800 banor. Ndërsa Shqipëria ka një fush futbolli për 100.000 banor. E kuptoni se ku është Shqipëria? Dhe çfarë duhet që këtyre fëmijëve t'u japim fusha futbolli? Kemi akoma, për fat mirë, kemi fëmijë. Nuk i japim dot fusha futbolli, nuk i japim dot trajner. Nuk ka mundësi që t'i japim sot sporteve, logjistikën e duhur, dijet e duhura dhe mbështetjet e duhura. Për çfarë arsye? Do të flasim për të gjitha katër pikat që ju keni vendosur ndaj qeverisë, nga ana tjetër edhe nëse do të kishte akoma të tjera të shtuara për sa i përket problematikave që shoqëron futbollin, një qëndrim tuaj zoti Hajdari për gjithë këtë situatë, pra një luftë le të themi ndërmjet ligës profesioniste dhe qeverisë dhe në mes është futbolli. Dhe është një kosto që e paguajnë të gjithë apo jo? Nuk ka luftë. Ka një marrëdhënie të sforcuar. Po s'ka kompromis. Do ketë kompromis. Edhe ne dëshirojmë që të jemi shumë optimistë, po ju jeni ndër të paktët njerëz që tregoheni optimist. Se zakonisht e shoqëron të gjithë ambientin, qoftë edhe sportiv, qoftë mediatik, me pesimizëm. Nuk ka qeveri që të nxisi bojkotin dhe që në përfushat e futbollit të mos luhet futboll. Një qëndrim tuaj për gjithë situatën? Kërkesat që ka bërë Liga, që nuk është e pavarur, si që kërkon dhe Zoti Koço kur e drejton të Ligën, Liga nuk është e pavarur, nuk është Ligë, por gjatë emisionit do flasim për të pjesë. Ka bërë disa kërkesa të cilat janë tërësisht të realizush. Unë i kam lexuar me vëmendje, mund bënd edhe më tepër kërkesa me të drejtë, sepse mbështetja që duhet i vi futbolit, Superligës, ekipeve të kategorisë parë, ekipeve zinxhir etj., duhet të jetë më e madhe nga kjo qeveri dhe nga gjithë qeveritë që kanë qenë në Shqipëri. Por nuk po fillon negociata publike. Negociata jo publike ka. Presidentët, edhe me respektin për presidentin e Apollonisë, është në dieni që diskutimet që takohen me njëri tjetrin janë të zjarta. Janë dhe kërrieti që kanë me njëri tjetrin, janë të sinqerta, përpiqen që të mos e politizojnë, deri tani është e politizuar, duhet çel negociata. Ja, këtu ndaj. Duhet diskutuar. Negociata ishte e ashpër, mund të bënte më, domethënë ndërprerja e mirëshme kampionatit ishte e nxituar. Kush është e politizuar, se s'e kuptoj. Po ja, se do të kuptosh. Po se do të duhet të shpjegosh. Do të kuptosh, po më shpjegoj. E politizuar nga mënyra se si po bëhet. Negociata është totalisht e politizuar. Jo, sepse ju thatë që, ju thatë më falë. E kalim të zoti Kogdina. Jo, më lesë se ka maru, jo. Oke. Po më lesë se ka maru, të shi se unë s'po flasë për sportëri. Sportin e du fordon. Këmë të pastra, më kanë qurë në Amerikë mu. Po janë më betë jashtë studi sëto. Negociata duhet filloj në mënyrë urgjende. Presidentët në diskutimet e tyre, ne i kemi miq presidentët gjithë edhe unë dhe Ardi. Kanë qëndrimet e tyre që shumë mirë i majë konfident me njëri tjetrin. Apo jo, zoti Koço? Tani një pjesë e presidentëve do të futet në bizetime. Një pjesë do të vazhdojmë bojkotin. Kjo është e vërtet, apo jo? Qofse doni të vërtetë apo jo, nuk është kështu. Kjo është e vërtet. Jo, kjo. Dakor. Kjo, më fal. Do të bëj një korrigjim. Dakor. Kjo nuk është e vërtet. Okej. Edhe të rriqim unë, Po të rriqim unë. E kam unë informacionin gabim. Të rriqim unë. Unë po them që unë dhe shumë tjerë në Shqipëri, mirë kuptojnë kërkesat që bën Liga, por një pjesë e madhe mendojnë, siç mendoj dhe unë, ashtu siç kush mendojnë tjerë, thonë rrim bojkot. Është edhe fakt që domethënë qeveria rrihet. Presidenti ka dalë hapur me deklaratat e tyre që janë tërhequr, domethënë nuk janë pro bojkotit, janë pro. Po, këtë po themi pra tani, këtë po themi. Por janë. Unë po them. Nuk janë pro bojkot. Me ato kërkesa, ato janë tërësisht të realizueshme, janë të pranueshme dhe çdo qeveri duhet t'i plotësojë, është minimumi që duhet bëjnë. Por kjo bëhet me negociatë. Tani diskutimi është a takojmë kryeministrin apo të
takojmë të ngarkurit nga kryeministri. Po çfarë ka realisht për të negociuar? Sepse nga ana e ligës profesioniste turbotohet fakti që janë 4 pika, nëse janë lehtësisht të aplikueshme, pra të bërë të marra, të ndërmarra nga qeveria, mund të bëhen fare më shumë thjesht, nuk ka nevojë për gjëra teknike. Ja ta humbë. Kjo është. Liga ka kërkuar që gatatimi i fitimit zbrigjit të shkojë deri në 30%, pika e parë. Ajo do negociat, e kina 5% tani. Jo, ne nuk kemi bër. Po ajo është kërkesa publike, pra. Jo, ka tjetër. Jo, ne nuk e kemi thënë këtë. Po është në kërkesën tonë. Jo, ne kemi thënë duam një ligj të vërtet sponsorizuar. Po, pra po. Po nuk kemi thënë 30%. Po atë është dali qeveria thot 3%. Le të kemi. Jo, po është 5% tani. Ajo është 0%. 5% për sponsorizimet, për aktivitete sportive, kulturore etj. Zero. Po jo, është mashtrim, është propagandë. Është zero. E di unë shumë mirë dhe ta argumentoj tani këtu. Po jo, pra. Është zero. Jo, nuk është ashtu. Më të lutem, më lejo ta shpjegoj. Më lejo ta shpjegoj. Okej. Para se të bëj këtë shpjegimin pse është zero, dua të bëj dy kontestime të vogla. Së pari, nuk ka asnjë mosmarrveshje në radhë të ligës mes presidentëve të ligës për bojkotin. Asnjë. Pra, si jeni për bojkot gjithë? Një sekond, të lutem. Një sekond. Të përgjigjem shumë sakt, sepse jam i qartë. Jo, këtu do të ndërhyj unë, sepse ja, do të ndihmoj vetëm pak për diçka, se thotë që Leoni ta bëjë shpjegimin. Okej, në rregull. Nuk ka asnjë president që ka që është kontestues i bojkotimit të ndeshjeve. Ka dalë në televizor më ka thënë. Ta shpjegoj pra. Se po Savet Gjici ka dalë në televizor më ka thënë. Savet Gjici po e ka deklaruar. Më lërë të shpjegoj. Ne kemi marrë dy herë kemi herën e parë kemi marrë vendimin dhe vendimi është marrë në 5 gusht e nuk është marrë tani që duket sikur masa shumë agresive e menjëhershme, në 5 gusht kemi vendosur bojkotin. Unanim. Dhe në 4 shtator, nëse zgabojmë, 4 shtator kemi bërë një mbledhje të dytë dhe kemi rivlerësuar qendrimet e të gjithëve. Me 9 klubet kemi vendosur unanimisht përsëri bojkotin e realizuar. Dhe sot nuk ka mosmarrveshje për bojkotin. Për bojkotin ne jemi të gjithë në të njëjtin qendrim. E vetmja diferencë që ka qenë është atë bisedojmë me ministrin, me punojësit e Ministrisë Financave dhe me zotin Fidel Ylli, apo do të i qëndrojmë besnik kësaj tezës që ne kërkojmë vullnet politik, nuk kërkojmë bisedime as teknike, as me teknicien të ministrive, sepse kjo nuk ka nevoj për zgjidhje teknike. Kjo është shumë e thjeshtë dhe shumë e qartë. Kjo ka nevojë për vullnet politik. Dhe vullnetin politik të shumicës nuk e bëjnë punojësit e ministrive, as ministrat. Vullnetin politik të shumicës së sotshme e bën kryeministri i vendit. Qofse shumica do të formulojë një vullnet politik, ai zotëria e morë fjalën prapë koçë, unë dole nga loja. Jo, atëherë vazhdo, unë s'flas më. Jo, unë nuk flas më. Jo, të saktësova. Jo, drejt. Do ta bëjmë edhe në formë dialogu dhe qëndrojmë pak ajo që zoti Hajdari. Falë sekond, edhe një herë, një minutë tani. U jam njëri drejt për drejt. Unë nuk profesor qeverin, tu s'kam as mandat politik. U jam njëri që e njof sportin, e du sportin a i sa duhun, më shumë se sa Ardi dhe sa profesor Farugu jo, ta e du shumë sportin. Por këto gjëra që të themu një këshu si që të emon. Pik. Edhe ditët në vazhdim do të regojnë që një këshu si që të emon. Që një pjesë e presidentve nuk është për bojkot. Po e kanë edhe kanë deklaruar. Dhe kanë thonë televizor. Tani. Një ndër ato ka qenë Safet Gjici, i cili tha që nuk janë pro bojkot. Janë pro 4 pikave, po. Këtë nuk e mohojmë dot. Ashtu dhe. E dyta, që kërkesat e bëra nga Liga janë totalisht lishme dhe totalisht realizueshme. Për bojkotin unë bëj pjesë të ato njerëz që nuk janë për bojkot, janë për të zgjidh. Tani do me taku kryeministrin Rama e ke sa në Turqi, sa në Bruxell, ka caktu ministrën, ka caktu Fidel Ylli, mikun e gjithë sportistëve, dhe unë mendoj që normale do ishte që zoti Ylli dhe ministra e financave tu takonin. Ne nuk jemi njerëz që nuk takonin me njëri tjetrin. Dhe takimi mund të ishte shumë i shkurtër. Atë që e kërkojnë publikisht, profesorët e ligës do rizojnë 1, 2, 3, 4, 5, për të parë, ja ku ke studimin, asi qik nuk rëndohet buxheti shtetit. Për gjobot dhe kamatët duhet mi heq, pa tjetër. Këte 6% që nja këni dhonë bujësis, që nja këni dhonë turizmit, duhet në ipë dhe neve sporti. Këte punë në 2 vjetë që mos paguj taksa, mbi rogën, gjithë sportistat,
që kontratat i kanë 30.000 lekëshe, jo Polonia. Të tjerët i kanë 10 milionçe, 2 vjet, shtetit nuk do mori të ardhëra, na e boni 3 vjet, në është ta e bëjnë dhe 3 vjet. Është ndime madhe që është donë, ka futbolista mori 10 milion lekë dhe janë prerështu nga 23%. Pra unë shikoj që këto kërkesa janë minimaliste nga liga, por nuk kuptoj që pse nuk qenë negociata me ulë, të zhidhen edhe të shohin njerëzit edhe në të kohë pandemie, të shohin futbol nga shpia se janë stres, pandemia, edhe diçka. Qëndrojmë tek shkruar përshtypja që Liga Profesioniste nuk është e pavarë. E përmendi dhe zoti Hajdari, nga ana tjetër edhe deputeti i Partisë Socialiste zoti Fidel Ylli që është vendosur si negociator e ka shprehur këtë si në formë akuze publikisht që nuk është e pavarur Liga Profesioniste. Nuk ketë ndonjë president që është funksionar partije, ndonjë partije politike, që është me detyra partije, siç është Safedi për shembull, një funksionar i Partisë Socialiste, por kjo nuk e kompromenton as ligën dhe as komunitetin shqiptar të futbolit. Futbolli shqiptar ja ka dalë ti mbaj jashtë vetes duart e partive dhe grupimeve politike. Ja ka dalë gjithmonë. Sa herë kanë tentu partitë politike, partitë e vjetra politike, të fusin duart e futbolli, kanë dështu. Dhe është një naivitet i madh të thuash që ne presidentët përdoremi nga politika për të bë çfarë? Çfarë? Si jemi ne për luftë këtu? As për luftë politike. Nuk është fare kjo. Atëherë të varur nga federata jeni nëse nuk jeni? Ne nuk jemi fare as të varur nga askush. Jemi të varur nga interesat tona. Unë varem vetëm nga interesat e mia dhe nga logjika ime, nga formimi im dhe nga sensi i të drejtës që unë perceptoj. Nuk varem fare unë dhe nuk ndikojem fare nga asnjë qëndrim i dikujt tjetër. Këto janë strategji të gabuara që i përdorin ca me qëllim, ca pa qëllim. E para, e dyta, ka disa njerëz që priren të shikojnë thjesht dhe vetëm problemet. Ka disa tjerë që priren të shikojnë vetëm mundësit. Dhe ka dhe disa tretë që i shofin edhe mundësit dhe problemet. Kjo e treta është qasja e duhur. Kur është fjala për të analizu këtë përplasje që është sot, kjo përplasje për mendimin tim, nuk duhet analizu duke gjyku ligën. Liga është si është, ka problemet e veta, ka mundësit e veta, ka shanset e veta, do shkoj për para, do përmirsohet. Themeli i gjithë këti diskutimi është përmbajtja e kërkesave të ligës. Kini parasysh një gjë. 4 vjetë me qeverin, 4 vjetë, si ka mundësi që asë një gjë nuk u morë seriosisht asë një herë. 4 vjetë, kemi 2 javë bojkot dhe është gjithë opinioni kombëtar, po mëson të vërtetat dhe po njef shumë probleme apo jo dhe po arsyeton mbi gjithë këto kërkesa. Dhe mua më vjen shumë mirë që njerëzit thonë këto janë shumë të thjeshta. Të gjitha këto janë të bëshme, madje duhet të bëj, sepse këto duhet të ishin bë etj etj. Atëherë këtu qëndrojmë. Le ti bëjmë këto. Nuk kemi çfarë të ulemi në bisedime për të bërë gjëra që janë elementare dhe që i kanë tërë dynja. Pse ka Malizi ligjin për sponsorizim? Pse ka Maqedonia? Pse ka Kosova? Pse ka Gjermania e pasur që i ka klube, që bëjnë miliarda euro në vit të ardhura? Si ka mundësi që me gjithse është kjo Gjermani me klube ka i të pasura dhe me gjitha të ka ligjë të vërtet sponsorizimi që siguron flukse paraje për projektet zhvilluese në sportet prioritare kombëtare? Si ka mundësi Shqipëria, kur shteti ka hejdor, ne ishim Bielorusi, po, Bielorusia, qeveria, financonte të gjitha infrastrukturës sportive të vendit. 90% të buxhetit të klubeve profesioniste e financonte qeveria. Dhe e treta, 20% të buxhetit federatës e financonte qeveria. Nuk po kërkojmë këto. Ma trego pak Bielorusinë, se të shim dole atje ku s'po pajmë. Ma trego pak Bielorusinë, aja mori klubin aji, qaj ka aji Shevchenko, kur aji Bielorusi, Lukashenko, qa është aji, aja mori klubin ekipit më të marë, Dinamo është Milani i Shqipërisë. E morën klubin, e qitën më rrugë, dhe asë njëri nga ju, presidentat e vjetër, që ka dhe, asë një nuk hapi gojë. Pse? Edhe e keqja më e madhe ishte, që kush e mori, mamari nëna mu, se federata është mamaja jonë, nëna jonë, e dashur. Edhe nëna jonë, ja mori kalamonit edhe i qitim rrugë.
ma gjeni ju këtë, edhe pastaj dalim dhe të kjo. Dhe në qënë se mora fjallën, ju ngërkoj një gjithë, ju ndërpreva, atere, kur si edhe më shumë me këta, duhet si edhe më shumë dhe këtu. E di që i thonë asaj, të marri Milanelon, t'ja marri Milanit, edhe të qisi për jashtë. Në qërë venit botës bova kikë, po ma edhe kush, e mori federata, edhe trumpet top, po bëj zyra, 20 milion. Qa venit botës, prish e më fusha, bëj zyra, ato s'jam prish, se i doj bëj, po ta bëj unë me laps, se qa dom një kanë sjell futbolin shqiptar. Ato fushat janë, po për qar janë të shi, ata janë vetëm, u bo, janë dy bunkera, bunkar, qa quen e ta, u bo dhe një bunkar tjetër, ka bo të shkallë, shkallë betoni e ty, kush dhe shkoj e tje, kush dhe servitet me shkallë, ekipi komptar s'pranon tifoza, ekipin e 16 vjeçare e është trajner, ekipi përfaqësues i 16 vjeçarëve nuk pranon tifozat që të bëjë shërbime edhe të vi daja gjyshi baba nona motra atje te kampet i trajnerit. Kështu gjykojnë gjërat. Pastaj vim dhe këtu se kur bëhet zallumahit, pastaj kërkojmë qimen në qull, a gjyqparën kash. Kjo ju keni shumë drejt, edhe unë mendoj që shumë e drejtë është kjo që keni ju, por mënyra që ti kushtoj futbolin, pandemia po, puga randiku po, në pritet dhe futbolin... Po mbani që ndrim kundër bojkotit, profesor? Kundër bojkotit jam. Do gjeshe një zgjidhje, do gjeshe një zgjidhje, apo një bashkë bisedim. Unë e kuptoj që... Kushta gjej, logika, logika e presidente... Kushta gjej? Mendoj që mos finte se... Atere marim inversin të kundër të. Më fani, zoti Koqe, se ju ndërhyra. Asi problemi. Mund marim të kundër. Jo, kam kënajsi unë të digjoj. Mund marim të kundër të. Sikur këj bojkot vazhdojnë, ju jo. Aji, kreministri jo. Këtë ha futboli, UEFA do dënoj. Qërë bo këtu, si zgjidhet? Kujt i shërbeu kjo? Asë mive i shërbeu, asë të rridurve i shërbeu, asë të rinerve. Ju vetë thoni që këto janë kërkesat drejta. Po, ama, përderi sa, pala tjetër, ka plus minus se, përshë, jo qdo kërkesë është 100%, mundet 30 apo 29, pa ja fuskot, se nuk e di, se nuk jam... Nuk është fare ajo shqipë, nuk është fare, nuk ka numra ati, kërkesa është cilësore. Po, atere, e ullë pjatën, 5 apo 4, ose apo 6. Parim, nuk e kam të shifra, se unë si jam bërëndësi si qeni ju. Unë vetëm e eci me qa lexoj, qa diskutoj me mikë, me shokë. Kështu që në këtë sens, duhet jemi paralel, ne po nuk ndryshum në mentalitet njërë, që ne bëhemi grupë ju, se unë ika, po ju që mereni me të punë, që kaj t'i preket futbolit pa drejt, të gjithë qojemi. Po jo, unë jam regull, shof interesin ti, po interesin ti, ndo unë e shof, po interesin Dinamos, kanë zjerë me qindra, stërvitëshin të Dinamo, e të mbyllë, stërvitëshin, se ndoshta ka një dhe me këtë, stërvitëshin të Dinamo 150 veta në ditë, 150 veta lojtarë, atje, ishte një fabrik lojtarë, shkuptohet, sa ka ndalë, sa s'ka ndalë, janë probleme tjera, po me vjetra lojtarë të ekipit kontarë, janë me vjetra trajnerë që vinë ke ju, që janë nga Dinamo, po i doni ja me emra. Atere, një zonë nuk u që, një njëri nuk u që. Do bëjë zyra. Që të cilësoj profesor se gjini? Mos t'i gjimë nga gjithë për profesori. Jo, po të përpërisë se ka dhe i tjetë më të fort. Ka dhe i tjetë, ka lidhje. Ja ta themu një sekundë. Ke qenë politika, po jo. Njëri i sportit. Është grabrit dhe pronet e partizanit. Njëmë bo palate. Nuk ka si lojë reagimi. Asë që më vetëm ne flisim. Nuk ka pasë reagim dhe ko? Vetëm unë apo jo? Asiri. Janë grabit për anë partizanit. Unë këtu, tjetëri në federat, tjetëri. Ti jeti mirë se si janë marë. Për anë e një klub, jo, shumë rëndësishme kjo. Se më kujtoj profesori se si kisha më në fare këte. Foli për Dinamon, me respekt absolut. Po edhe partizanit. Për anë e partizanit janë marë në atë formën që janë marë.
me ato mbi emrat që janë bashkuar, pronat e etjerë etjerë, dhe Partizani është katruesi ekip, apo jo? Ka dalë në kategori 2, ka fut prap, Tirana ka dalë në kategori 2 për sa histori tjera. Do më thonë, duhet jemi të ndershëm me këtë pjesë. Do më futbolin nuk ka qenë mjaltë. Do më thonë, nuk është puna se kjo qeveri që është tani, do më thonë, ka bo nami kundër futbolit. Historikisht, qeveri shqiptare nuk kanë pas marrëdhënie pozitiviste në raport me sportin, të tërësi edhe me futbolin për në veçantë. Këtë doja të thoja. Tani më lejo të bëj një koment. E kuptoj ndjeshmërinë e profesor Farukut. Kam shumë vlerësim dhe shumë respekt për të. Kam punuar me profesorin dhe ruaj emocionet më të shkëlqyera për gjithë bashkëpunimin tonë që kemi pas në vitet e shkuara. Ajo që ndodhi në Shqipëri është një gjë shumë e rëndë, ku gjithë infrastruktura e regjimit komunist për sportet u shkatrua dhe u përvetsua për të bë biznese private. Dhe shpëtuan shumë pak fusha. Por këtë gjë, besoj se jemi në një mendje, nuk e bëri bota e futbollit, po e bëri bota e politikës. E bëri pushteti vendor dhe pushteti qendror. Ndërsa, e dyta, janë mënyra se si u zhvillua futbolli në Shqipëri, u transformua, edhe ky tranzicion i futbollit është pa asnjë strategji. Nuk u zbatua asnjë strategji nga qeveria. Ça do bëhet me klubet, ça do bëhet me infrastrukturën, ça do bëhet me terrenet, ça do bëhet me stadiumet e tjera e tjera. Ato i pan këto në një mënyrë shumë diabolike dhe nuk morën përgjegjësi vetë qeverit, nuk morën përgjegjësi dhe nuk e zhvilluan këtë gjë në mënyrë të shëndetshme. Prandaj dhe pasojat u bën më të rënda. E treta, krimi më i rënd i qeverisë është shkatrimi i sundimit ligjit. Pse thuj qeverisë? Pse thuj qeverive? Po, i qeverive. E po futën numrin shumës pra, se keq kuptohesh pasaj. Po, ke shumë. Duke sikur ke filluar fushatën për partinë. Ke shumë të drejtë. Krimi më i rëndë i qeverive është shkatrimi i sundimit ligjit. E keni parë dhe kryeministrin aktual se ç'a thotë më. Unë nuk jam futur sparkat klubeve, thotë se mbyll futbollin po ti fut. Domethënë, i bëj sikur shikoj që këta nuk zbatojnë ligjet, bëj sikur shikoj që këta spaguin taksa, bëj sikur shikoj që këta spaguin sigurime, bëj sikur shikoj që këto e tjera tjera. Kjo qa është kjo? Është mirësi, kjo është krim shtetëror, kjo është abuzim i rënd me detyre shtetërore. Dhe këtë abuzim të rënd, qeveria ka kurajon të deklaroj dhe publikisht. Dhe shumicën e mëkateve në futbol, ne i kemi të imponuara pikërisht nga fakti që nuk ka sundim ligji, nuk ka sundim rregulli. Specifikisht për e mbarova. Po ne çka kemi para atë? Të lutem. Ne çka kemi? Nuk është asnjë president. Të lutem. Asnjë president nuk është. Të gjithë presidentët, zoti Koço, të gjithë presidentët, për lidhë prapë me historinë e Dinamë, të gjithë presidentët, nga që Furkon të Armando Duka, njërën të bote i fush me plasmat që a quatë, me sintetike, njërën të qytetit, edhe asë njërën sundjente. E kujti ishte ajo prona, profesor? Prona e Dinamë. Mirë. Qëto me thënë e Dinamë? Ju lutën, po ti prasër kujtesis dhe memorjes, janë problematika që i ka shoqëruar më falë. Ishte pronë e qeverisë, dakord? Nuk është kështu fare. Profesor, të ndalimi tek e tashmja. Dinamo është një shoqatë, po ta kishte në pronësi Dinamo atë pasuri, do ta kishte edhe tani. Po nuk e kishte dhe nuk e ka. Po Dinamo ju lutem. Ja, na intereson e tashmja. Lutem përfundojeni, konkludojeni. Qëse më vjen mirë që Federata Shqiptare e Futbollit atë kompleks atje po e rivlerëson si një kompleks të ri me kapacitete as pak më të vogla nga ato që ishin. Pra unë kam shkuar e kam vizituar, ai kompleks nuk bëhet zyra, ai kompleks bëhet terene sportive dhe zyra. Do ketë edhe një hotel për ekipet kombëtare atje, dhe është gjitha, atje është bërë një shtëpi futbolli dhe shumë mirë që qeveria bëri një gjë që duhet ta lavdëroj qeverinë dhe kryeministrin e Shqipërisë, duhet ta lavdërojmë kryeministrin aktual që këtë pasuri ja dha Federatës Shqiptare dhe bëri shtëpinë e futbollit. Profesor, të lutem, të premtoj që do bëjmë një emision vetëm për Dinamo dhe për gjitha problematikat e mbartura. Ju lutem, analizën e Dinamos nuk jam. Po, as e Dinamos, as nis të kthehemi te problematikat që kanë shoqëruar ndër vite futbollin. Ju lutem. Të qëndrojmë pak tek tashmja, jemi në fazën e bojkotit ende nuk kemi përgjigje nga qeveria. Ndjekim tani në konferencë për shtyp atë çka ka deklaruar negociatori që është vendosur nga ana e qeverisë, zoti Fidel Ylle.
Liga, ku e ka Selin? Dini që ju? E ka për ja u themun ke stadiumi Air Albania. Liga sa e ka buxhetin? E ka zero. Arbitrat e federatës së futbollit, kush i cakton, liga apo federata? I cakton federata. Politikat e zhvillimit të sportit futbollit, kush i përcakton, liga apo federata? I përcakton federata. Kështu që unë mendoj që duhet të dalë i hapur presidenti federatës bashkë me atë grup që kanë iniciuar këto kërkesa dhe refuzojnë se kërkesat janë totalisht të drejta dhe të gjitha kërkesat ne i kemi analizuar një-një me ministrin dhe me grupin. Por nuk është kjo normale që ti bësh presion qeverisë. Pra, po, ai deklaron që janë të lehtësisht realizueshme. Është i bësh presion qeverisë. Gjia, ky është një shembull që duhet i shërbejë gjithë Shqipërisë. Ju apo i bëni presion qeverisë? Ne po i bëjmë presion qeverisë dhe do t'i bëjmë sa të mundemi presion në mënyrë të ligjshme, në rrugë të ligjshme dhe demokratike. Dhe kjo është protesta e industrive, kjo është protesta e qytetarëve, kjo është mënyra se ne se si grupet e interesit duhet të artikulojnë dhe duhet të presojnë se ne çfarë do bëjmë ne. Çfarë kemi ne në dorë? Përveç se të flasim, të promovojmë kërkesat tona, problemet tona, t'i ngrem, të shfrytëzojmë komunikimin, takimet, mediat, etj. Dhe në fund fare të bëjmë edhe një bojkot që është tërësisht demokratik dhe që prodhon, gjeneron një presion, pa dyshim, sepse minimalisht të më dhënë, gjithë opinioni i brëndshëm dhe i jashtëm, për e njef situatën tonë, për e njef problemet tona, për e njef vërtetën e vështirë të klubeve dhe të futbolit Shqipërisë. Dhe kjo është pa tjetër, si që ka e pa drejtë, është shumë e drejtë që të bëhet presion dhe i qeveri e përgjeshme e përkthen këtë situatë në dialog, e përkthen këtë situatë në reflektim, reflekton dhe thotë që janë drejta, këto, 1, 2, 3, këto dy e që janë drejta, ne do t'i bëjmë. Nuk ishte mirë ta këshim prodhu këtë kosto, nuk ishte mirë ta këshim ndërprerë dhe kampionatin, por nëse kishim mendjen këtu, e kishim mendjen gjëra tjera, ne nuk dëgjuam kur dhe nuk morëm kur seriozisht nevojat e sporteve prioritare të Shqipërisë, nuk morëm kur përgjegjësit që duhet merrnim, por tani jemi gati të reflektojmë këtë gjuhë, këtë presun nga një qeveri. Dhe kjo është një qeveri e përgjegjshme e thot urdhroni. Se si janë parat e kryeministrit, thonë. Qa e dini ju? Buxheti i shtetit është pasuri personale e këtij zotërisë dhe e ca të tjerëve që janë rrethi? Jo, nuk janë. Janë parat e gjithë shqiptarëve. Dhe kur diskutojmë këtu për nevojat e kësaj industrie, nuk diskutojmë që t'i bëjmë kosto buxhetit. Vizioni që kemi shtruar ne ka qenë ky: të bëjmë një ekonomi të sporteve që të marri para buxheti i shtetit, që të gjeneroj të ardhura për shoqërinë dhe për shtetin, që të prodhoj pasuri, të begatohet ky si treg. Është e mundur një gjë e tillë? Shembujt e vendeve të tjera thonë po, është e mundur. Dhe qeveria e Shqipërisë për këtë është përgjegjëse, që thotë si mund ta bëj ekonominë e sporteve vitale, të shëndetshme dhe funksionale. Edhe një pyetje meqense përmendi zoti Hajdari. Sigurisht ju vini me një background politik, ndaj jeni mësuar me negociata. Tha që ndoshta negociata publike nuk ka pasur, po ndonjë takim informal ose ndonjë kontakt informal mes qeverisë dhe ligës profesioniste ka pasur ose ndonjë tentativë? Mund të ketë pasur. Unë nuk di ndonjë gjë specifike që të mund ta them. Oh. Mund të ketë pasur. Si, po tre katër miq të kryeministit. Tre katër presidentë. Dhe në kohë caktuar kanë qenë miq kryeministit zoti Koxha. Ja ta them unë. Ja një minutë. Si po pse kërkojnë kryeministin do? Kryeministi thotë ja u ke ministrin e financave, ja u ke edhe Fidel Yllin. Shko tako me ato, thuja në sy Fidel Yllit edhe ministrin e financave, nëse nuk reflekton vazhdo bojkotin. Tani këto duhet të takohen me kryeministin. Tani ju keni haru historinë apo? Çfarë histori? Historia është shumë e thjeshtë. Çfarë histori? Që ky është kapitulli i fundit një historie që vazhdon prej 19 muajsh. Ju e fillu greve në Bielorusi. Është kapitulli i fundit, është muaj. Jo, të lutem, ja s'u shkoj. Muaj i fundit. Koço. Shikota më ka mik këtu. Në mars. Jo, ja, po lere tani. Në mars të vitit. Në rregull, vazhdo. 2019 kryeministri i Shqipërisë ka qenë tryezë dhe e di. Po mirë, ishin edhe një sër ngjarjes që ndodhin. Por hera parë që shkuën në Bielorusi gjithë bashkë. Sikur shkuën në ndeshje tjetër. Është drejta jonë të vemi ku të kemi. Jo, po hera parë.
por ai ka bër këto premtime kryeministri i Shqipërisë. O koço, shiko. I ka bër. Të lutem. I ka bër një për një. A bëm le, mlej sekond. Dhe tani, na lutem. Hajde të diskutojmë. Të lutem, mlej. E, më falni sekond. Më falni sekond, më fal. O, duhet të fjalë për këto pika që ju keni përcaktuar dhe kryeministri ju ka thënë që i ka premtuar publikisht. Në vërtetë është po. Mirë, publikisht të gjitha. Më fal, ishte pandemia, ishte të mëndur që nuk e dhe ne nuk shkruam 12 kërkesë. Ne shkruam vetëm 4. Po pra. Sepse, thamë po, tregoni vullnetin tuaj. Pozitiv dhe bëni këto gjë. Nuk vum as shifra. Po. Nuk tham 30%. Jo, keni vënë shifra juve. Skem 6%. Jo, jo, 6% kemi thënë për TVSH-n. Po, po. Po jo për jo po lere, lere, s'u morë. Jo, jo, prit pak, prit. Jo, jemi, e di pra, e di, e di. Ju e fat për sponsorizimin. Jo, falë sekond, e di, e di. Apo jo. Po, e di, e di. Po. Po një sekond. Edhe unë ju po ja, po një sekond. Një sekond, ne do kërkojmë gjë njëri tjetrin të dy. Sigurisht. Se ti atje ka Apollonia dhe unë ke prokuroria, kemi qenë për këmbë të pastra. Apo jo? Sigurisht. Tash ti morën me rall, ato të tre janë të realizueshme. Unë ndaj mendim tjetër nga zoti Koço që ministrin e financave me gjithë vërtetë që mund të ketë për qeverinë që unë punojse. Ai s'është punojse, është ministre. Të lutem. Bën vullnet politik ministri i Zotëri, absolutisht vullnet politik. Bën vullnet politik. Absolutisht. Shumicës. Po është ministre. Krijon vullnet politik. Ajo është drejtuese politike. Krijon vullnet politik. Ajo është për politikat. Të lutem. Është për politikat e Ministrisë së Financave. Nuk çfarë doni, doni të presi drama, nuk ju pret, ju ka dhënë përgjigje. Nuk duam ne ta. Po çfarë do bëni? Nuk duam. Do lëni njerëz pa futboll. Ne nuk duam. Po çfarë do bëni atëherë? Nuk e lëmë ne lë qeveria. Po çfarë Po qeveria thotë ja, takon me ministrin. Qeveria e ka braktisur. Një minutë. Qeveria. Pse për çfarë e kërkon takimin tonë? Një minutë. Për çfarë e kërkon? Ja një minutë. Për çfarë? Të lutem. Për çfarë? Që ti sqaroj ministres këto topikat. Të lutem. Ose ti sqaroj ja, premtime. Që ti them ministres këto premtime ka bë kryeministri. O miku im. Po çfarë? Të lutem një sekond. Tani, këto janë nuk janë thjesht shifra, këto janë para. Apo jo. Ti e di më mirë se sa mua, ti merresh me biznes. Këto janë para. Këto prodhojnë para që do të merren ose janë parashikuar për të marrë nga buxheti i shtetit, nuk do merren nëse bëhen të ndryshime. A bëjmë dakord për këtë? Kjo këtë merr vetë çdo njeri. Të lutem. Po më le ta marroj prandaj. Jo, po do të. Po më le ta marroj. Sepse je duke thënë. Po se do po politik, më le të vazhdo po politik. Po fali sekond. Më fali sekond më burr. Po thua gjërat pas. Po jo, jo, unë ti thon gjithë saktë. Të lutem. Të lutem. Koça, të lutem. Atë që ne kërkojmë që të heqim nga tatimi sportistët, 2 vjet qeveria ka miratuar. Kto kërkoi 10 vjet. Asë një herë s'ka mërë ta marë, si kur të rinë të 10 vjetë. Sepse, unë nuk ka marë me bë politikë tu. Nuk le njëri në i trek që duhet formalizuar si që ka në kokë a i dhe po talojnë e në kokë në vetë, a i e kishtë e bërë organizimin e klubit e futbolit, si që ka bëhet e klubin e vetë, atje po nuk e lanë. Se ka dhe i ca histori që e kanë zjerë në kategorit 2, të s'ka pranu kur, ca gjëra, i di vete, i di e i. Shpjese barë dhe Apollonia. Di miru këtë punë. 10 vjetë me preshtu sportistët, që mos paguajnë si gjithë tjerët, tatim mbi fitimin, mbi pagën s'ka për ta lënë njëri. E di dhe Koço këtë se s'ta pranon një 10 vjetë. Sa është i tuf futbollista, sportista e tjerë etj. Kjo puna e 6%-it, pra që shkojmë me TVSH 6%, kjo do një studim që u jam i bindur që liga e ka, që e bind Ministrinë e Financave, që kjo nuk e dëmton. Përkundrazi, kjo me këtë frymzim, me këtë që mbështeti që janë futbollit ne e lehtëson. Po këto janë letra, janë shifra. Ora po edhe kot më shku më ke ministria. Kot më përqejf. Si jeni, si shkoni, si e kaloni. Këta janë qendrimet tona. Keni për ta thonë në gjoj unë edhe? Le të vi ministria, po që... Ja, urdo të shi, të vi ministria, të shi ke federata. Ja, e po... Në të e, merën e politikan të përgjënjë të kërë të sunë shkastë. Në që se ju me ndoni që kjo e kam bajtur peng të gjë, le të vi ministria e përgjëshme, po qëfar? Unë thash, të lutë, mos mi keqë kumëto fjallë. Po qëfar? Po ja, për, thash te. Që grupi, e më shumë e qartë. Ta më mlidhet vetë, ore të mlidhet vetë ministria, ta bëj vetë. Koç. Çfarë nevojë ka për ne? Më falni sekond, më fal. Më falni. Çfarë do nga ne ministri? Po më falni sekond. Do leje nga ne ministri. More qeveria, më fal, ju keni ministria do leje nga ne. Po të lutem. Të lutem, të lutem. Her pas here kryeministri i caktuar nga kryeministri, ministrja ka dalë në konferencë live dhe kanë thonë, "I mirë kuptojmë kërkesat apo jo profesor? Hajde ne tulemi, ti diskutojmë, të lutem. Ti diskutojmë dhe t'ju themi, neve kemi mundësi të riparojmë kaq gjëra." Ju, nëse jeni të kënaqur mirë, nëse jeni të kënaqur vazhdoni bojkotin. Po hajde ulni një herë diskutojmë. Ti je njëri i marrveshjeve të mëdha Koço. Me ulti ulesh me çdo lloj njeriu dhe e ru principialitetin tënd. Nesër kur të mlidhni, që e keni lënë drejt, caktoni grupin negociator, shkojeni thonin tavolinë, respektojeni edhe qeverinë me gjithë vërtetë që keni dhe i thoni këto janë kërkesat tona. Çfarë do na jepni ju neve? 1 2 3 4 5 6. Faleminderit. Vazhdoni bojkotin ose javën që vjet shtunën, shohim deshet. Ka që shkë histori.
Ore, nuk... Ore, neve, unë, mendoj unë, ashtu si kundër dhe juve, në këtë situatë që i kalojmë, futbolli shqiptar nuk i shërben me gjithë të probleme që i ka që të vazhdoj dhe bojkotin. Se bojkoti është një gjë shumë e rëndë. Mundet ato organizme ndërkombëtar e kupton ta shikojnë Shqipërinë prapë në luftë, edhe të na dënojnë se trokimi nuk ka bërë vetëm Skënderbeu o Koçën në Shqipëri. Është dënuar 10 vjet Skënderbeu. Trokimi është fenomen ndërkombëtar. Edhe Shqipëria e vogël e hëngrë 10 vjet. Nuk është pak. Partizani 2 vjet nuk bë markato. Tirana shqyr rat hymnaja e madhe. Ne jemi një vend i vogël, ku vjen puna për dhënë morale të mëdha, organizat ndërkombëtare, europian dhe botror, Shqipërinë do gjejnë në Koçë. Nuk gjen vende të tjera, vendet e tjera i rregullojnë mirë punët e tyre. Administrojnë gjyqësor, administrojnë studie të forta ligjore dhe shpëtojnë ato. Domethënë unë jam i qartë me këtë që them. Unë për veten time mendoj edhe ri përsëris që kërkesat janë minimaliste. Jam me ty, nuk kuptoj pse kjo kokforci që njerëzit të ulen një gjyqësore ti thon 1 2 3 4 5. Ja ku i ke edhe studimet që kemi bër, zonja ministre, edhe ti zoti Fidel, neve po ju lojmë 5 ditë kohë. Dhe jeni të lirë pasaj të diskutoni përsëri me njëri tjetrin, të vazhdoni me bojkotin ose të kthehen ekipet në fushë. Marrveshja, komunikimi është njerëzore në një shtet demokratik, për mendimin tim. Dhe pikërisht kjo fakti që ju qëndroni stoik kësaj që nuk doni që të uleni në bisedime pra me përfaqësuesin e Ministrisë së Financave, por vetëm me kryeministrin, është ajo që ngre dhe akuzën që është politikisht. Jo, nuk ka lidhje pa. Ndaj, këtu është edhe diskutimi, sepse gjëja më elementare që duhet ta kuptojnë të gjithë njerëzit është kjo. Që kjo çështje, këto çështje nuk zgjidhen sepse nuk ka vullnet kryeministri. Për asnjë arsye tjetër. Këto çështje janë tjerë dhe shtjerur 4 vjet me radhë. Kemi sjell, ka sjell këtu bota e futbollit, aktorët e futbollit kanë sjell ekspert nga të gjitha anët. Kanë paraqitur këtu modelet se si ka gjithë, si kanë vendet ndryshme të Evropës. Ja kemi paraqitur qeverisë. Është një komunikim 4 vjeçar. Dhe qeveria i ka pranuar, i ka premtuar dhe i ka, pasaj i ka dhe në urdhër e Dirama, Ben Ametajt edhe asaj Ministres Finanse, i ka thënë, po, sorrëllatin për mua bete, si që ka sorrëllatur nuk është para gjykime? Nuk është para gjykime. Po kjo është para gjykime, ku e diti këtë më? E di unë shumë mirë. Ku e diti këtë? Dhe, i ka thënë, po jo, ma kjo nuk është shudën e. Shifë të vërtet. O Koxha, të lutem. 18 muaj. Po nuk flitë shumë studi dhe në lutem shumë. Në fund fare. O Koxha, të lutem. Të lutem. Jo, më falë sekond. Shkuni bën ligj. Po jo, ma nuk flitë shumë. O Koxha nuk flitë shumë. Të lutem. Mund të kam mik, nuk flitë shumë. Dëgjoj, flitet kështu siç është vërtet. Shko, shkojnë takim atje, mos i thuaj ka thonë Rama, ku ishe mas Rama si ç'di je djove? Shiko. Si sorollati. Dëgjoj një sekond. E vërteta është kjo që them unë. Po kush? 18 muaj me. Po jo, jo, s'u. 18 muaj në fund e di çfarë bën ata. Bën çfarë donin vetë dhe nuk morën konsiderat asnjë propozim tonin, asnjë, zero. Dhe nuk morën konsiderat asnjë propozim as të atij zëvendës ministrit të arsimit. Në rregull, në rregull. Që është zëvendës ministri që të kërkojë zero. Asnjë. Unë nuk e marr për debat politik. Më fal. Dhe çfarë kërkojmë ne këtu? Çfarë do i kërkojmë ne ministrit? Çfarë do i kërkojmë ne ministrisë? Asgjë s'kemi për të kërkuar ministrisë ne. Vazhdo. Dhe çfarë i themi ne qeverisë? Ne nuk i lutemi qeverisë as për takime, as për gjë. Qeveria kurr mos bëft takime. Kurr mos bëft. Është çështje e saj. Ne e dim shumë mirë, të lutem. Si do vazhdojmë pa futboll? Ne jemi shumë të vetëdijshëm për gjën që bëjmë. Ne jemi shumë të vetëdijshëm që ne kemi drejtë. Dhe përderisa ne kemi drejtë, ne nuk lëkundemi nga rruga jote. Dhe ne kemi deklaruar qartësisht. Plani B është shumë i qartë për ne. Ne nuk i kthehemi më kësaj historie, nëse ato nuk japin përgjigje. Jeni të gatshëm që të sakrifikoni një sezon, ndoshta vetë kemi ndonjë dënim nga UEFA, deri në fund do të shkoni kësaj. Mundet ju lutem t'ju bëj një pyetje, se edhe unë jam i paqartë. Tashi, ajo që të përjashtohen futbollistat 10 vjet nga tatimi, ta shpjegoj. Dakor, po ta bëjmë kështu. Po. Sikur qeveria të thotë që domethënë e ka e ulura, thotë që valla 10 janë si shumë, ta bëjmë 5, ta bëjmë 6. Është shumë e mirëpritur. Atëre. Është tepër e mirëpritur. Ja një negociat. Doli. Po, patjetër. Ha? Patjetër. Deri këtu jemi në rregull? Jemi shumë në rregull. Sikur qeveria thotë për sponsorizimin. Po. Jo 10, po 20, jo 20, po 5, po 7. S'kemi asnjë problem për. Ja dy negociat. Po, sigurisht. Ja dy negociat. Po, sigurisht. Po dalim që 6%, po e pranojmë që, ja e pranojmë që veria 6%, se ka një logik, më ndryshet. Po themë, edhe o plëcuan. Të shi, për hirë të futbolit, unë të shi, dalë në kraun e futbolit, edhe ju për futbolin njeni, dhe gjithë për futbolin. Ta për të mos paguar një kosto të gjithë. Të shi, që mos paguajnë të kosto.
Po ju marrë ju presidentat, apo ju të tre si përfaqësues që jeni më me eksperiencë, a nuk do të ishte ndoshta më mirë që me ministrë, të shi kryeministri, që e ka protokoll në vetë, nuk vjen. Lutem, ta mbaroj dhe nuk kam asnjë paragjykim. Edhe tulesh me ministrën, edhe ministrja ja komunikon kryeministrit këto pika që ramë së ramë dakord, edhe mendoj që të fiket kjo bojkoti se shumë me kostot lartë për futbolin. Basi unë mendoj që edhe pak do presi UEFA, mendoj pun ditësh, a javësh, se ajo ka gjitha do të lashet veta, ne prapë këta do thonë kanë rendë do bëhen këta kylloj vëndin, kështu që ka 30 vjetë që një herë e pomë kampionatin shtektumë si mështem në fjallë në me ekipi komptarë, një herë e pomë kampionatin fushas jasë, se ju e dini, një herë kampionatin ndërprej, kështu që mendoj që është një kosto gogja e madhe për futbolin. Jam shumë dhe thonë. Them, qovë dhe ju, si ka futbolit për hirtë kësaj, mund të ndodhi që uleni me ministrën, që rëndësi e ka. Pra më qojmë asë një gjithë të keqe nga negociatat, këtu thotë. Ashtë mund t'ju ke ministria, a ke zyra juaj. Edhe të dërvide pak ardhisës më ka pëllu fare. Edhe ti nga anë aspektive. Kjo është gjëja më e parëndësishme në gjithë të diskutim. D'akord. Êshtë fare pas një vlerë, pas një rëndësi. Këtë evidenton si të rëndësishme vetëm vullneti i munguar i qeverisë. Vullneti munguar i qeverisë e potencion këtë qështë. Po të njësë e përbaksu si qeverisë është. Të lutem, vullneti munguar, nuk bën do të vullnet politik ministria. Ta keni të qartë të gjë. Ka vetëm një autoritet që bën vullnet politik të shumicës. Êshtë vetëm kryeministri. Këto gjithë të tjerët janë lodrat e ti. Gjithë tjerët. Dhe, mos mendoni që në Shqipëri kanë pavarësi institucionet. Kanë pavarësi dikasteret, kanë pavarësi... Ne jetojmë në një moment kur parlamenti është në dorë të dy njerëzve, tre njerëzve. Kur shumica parlamentare janë të gjithë të emruar punëtor të kryeministrit, i emron ai personalisht, tak thot, ky do bëhet deputet, do marri këtë rrogë si deputet e tjere. Kur të gjitha pushtetet janë dorë ti e tjere, dhe qarë jemi në këtu? Të nga bëjnë si lolo, të nga bëjnë të nga përdorë si lolo ajnë e. Ajnë në qose ka vullnet, po e do të futboli i Shqipërisë është shkatëruar në një masë madhe. Po jo futboli. Dëgjo, është shkatëruar në një masë madhe. Po jo futboli. Dëgjo, profesor, po jo futboli. Në një masë madhe, shiko. Pes klubet superiore, sot, jo futboli. Janë në sekuestro nga tatim taksat logaritës. Zoti Koqa, jo futboli. Pra, me këtë do të përshka. Jo futboli. Të lutem një sekundë, përgjigjë fakteve që shtrojot. Jo, po këtë darkë e parlamentit të me. Me këtë do të bësh garë, me këtë do të bëjmë superiore në. Kur ne diskutojmë për shëmbull, tatimin mbi të ardhurat, themi ne të shtrihen 10 vjetë. Kush është kuptimi këtu, që të zjerim ca lek ne? Jo, kuptimi është këj. Nuk është funksional futbolli. Po se kur të shtrihet në 5 vite kjo, nga 12 vjetë. Dëgjo arsyetimin, mund të jetë 3 vjetë, mund të jetë. Problemi këtu është... Po këta negociatat pra. Të lutem, kush është kuptimi këtu? Duhet një transicion, pra të lutem, duhet vendoset pa tjetër sundimi ligjit, kush është kuptimi. Një dit, ne duhet bëhemi të ligjshëm, të gjithë, klube duhet jenë të ligjshëm. Edhe liga. Të lutem, të ligjshëm. Edhe liga. Pse ju mendoni që është e paligjshme liga sot? Jo, nuk thashë e paligjshme. Po çfarë? Funksionale. Pa, sigurisht, ka filluar të funksionoj dhe do të apërmirësojmë muaj pas muaj. Bërni të le koqë me njëri tjetërit, meni një ndërtes veç. Kemi ndërtes shumë të mirë. E këpëtos ekipit, ku e keni? Dëgjo, te Air Albania i kemi zyrat ne. E kemi shumë të mirë, do të ftoj një dit nga kjo javë, të pish kafe të kselia jo në lindës. Bërni realisht pavarur, si që do të di. Jemi ne të pavarur, unë ty s'ka burnone me t'lidhë. Unë do të ftoj. Kur ta bësh ligën pavarur do vjo. Unë do të ftoj ty të pish kafe me. E di miru si funksionojnë ligat evropiane, koqo. E mbaron. E di miru atë punë. Jemi te pika 4, 12 vite. Nëse ideja është që të zbehemi të ligjshëm, që klubet bëhen të ligjshme. Kjo është që klubet të pastrohen dhe të zbatojnë ligjin. Që mos të bëj unë zotëri, unë do konkuroj me ty. Unë paguj sigurime, ti s'paguan. Pa tjetër. Si do konkurojmë bashkë? Unë bëj fair play me ligjin, ti s'bër fair play. Pa qa konkurencë është ka? Kjo është me ile... 10 vjetë që s'paguan. Ja një sekund të shpegoj. Dhe kjo situatë tani, qa bërën qeveria? Në kuadrë të incentivave, thot qeveria, për formalizimin e klubeve, thot, fillimisht e kështë bërë
Hiqet tatimin mbi të ardhurat për sportistët, lutem. Fillimisht kishin bërë hiqet tatimin mbi të ardhurat për paratë që jep qeveria. Pra kur jep për shembull bonus e kryeministri, thotë do të jap premio kombëtarës Shqipërisë që të motivoj kombëtarën e Shqipërisë, i përjashtonte nga tatimi mbi të ardhurat personale premiot që jepte qeveria. Dhe pastaj e bërin 2 vjet në 10 vit për ta shitur këtë si kjo ishte, më falni, 2 vjet për ta shitur këtë si shtyllën e reformës së saj për zoti Kokdima, për formalizimin e futbollit. Meqenëse jemi këtu, që ndodh kur. Megjithatë, në një kuadër të një projekti, të një vizioni, e mbarova, të një vizioni që themi, duhet të bëjmë një tranzicion, po sa do marrë ky? 5 vjet apo 10 vjet? 3 vjet, 4 vjet, 7 vjet, hajta diskutojmë. Pa, ky tranzicioni nënkupton një sistem incentivash që të formalizohet. Mirë, me qësë jemi të incentiva, nëse... Dhe formalizim. Dhe ne, i kemi thënë qeveri, shiko, ne mendojmë që ky tranzicion, formalizimi i plot. Pak kimi kërkuar, atë. 10 vite, themine. A i letë thot... Pak, po se mund të ketë pika tjera që ka nevojë për të formalizuar futbollin. Nga ju me qëse keni negociuar dhe për ligjin e sponsorizimit, nga anë tjetër ai vendos që bashkitë të japin 0 lek për sportin, se nuk shkon edhe lek nga taksa paguesit, edhe lek nga biznesi të marrë futbolli. Nëse qeveria vendos 0 lek për sportin. Dëgjoj një sekond. Ne nuk kemi shtruar kur në një obligim se çfarë do japi, çfarë t'japi bashkia e çfarë mos japi bashkia. Asë e kemi shtruar kur. Mirë, është fakt që bashkit vjojnë të paguajnë futbolistë dhe marrin para nga taksa paguese. Po doni mendimin tim personal këtu, se këtu nuk po flasë për emrin e ligës, se kjo nuk është i qështë i ki për këtë ligës. Mendimin tim personal, unë jam 100% kundër këtyre gjërave. Ka bashki, unë në shumë emisione i kam ngritur, bashki të mjera, të varfra, periferike, kupton, në Maliqë. Maliqë paguën 35 milion lek futbolist, që futbolist paguen? Ose paguen një bashki tjetër 50 milion lek në vit të reja, paguen roga futbolistës. Që e kupitëm? Paguj fusha, paguj stadiume, paguj trajner moshash. Ose ka dhe si vlasnia që paguen 1 milion euro, ka dhe shqipa të tila. Po si mund të bësh, pagush, kjo është diçka që nuk duhet ndodhi. Për mua, po kjo është shumë personale. Ama, unë nuk jam që bashkit mos kontribojnë për sportin dhe për futbolin, por unë jam që të mos shpërdorojnë edhe mos abuzojnë në emër të sportit dhe të futbolin. Dhe ato janë shumë herë donacione që janë të korruptuara shumë herë. Kush? Këto donacionet e pushtetit vendor. Si korruptuara ato merë me... Po, po, ka shumë korupcion në ato, shumë herë. Ka shumë herë që bëjnë korupcion. Me dieta lojtarësh, me paga lojtarësh, e tjere tjere. Me lojtarë që i pagunë si punojnë së bashkije, ku diun se që fa. Po pse, ekipet e parë nuk bëjnë korupcion? Superligës? Këtë nuk kam në i fakt. Jo. Nuk kam në i fakt. Si nuk e fakt? Për këtë jo. Jo. Për qëfar? Nuk bëjnë shmange? Qëfar shmange? Që nuk i deklarojnë? Se nuk bëjnë shmange? Po pra që... Po po, Ardi, ke drejt, Ardi. Ardi. Sigurisht, nuk deklarojnë... Zoti Koqo. Më falë, falë. Ka omlet... Një klube që nuk i deklarojnë... Po në lemët flasë... Që kemër të ndimoj u ty? Po nuk është klubi... Po mund të ndimoj ty, më. Di kush është, apë? Po që kemër? Po është qeveria... A do më lesh i sekund? Tani të lutem, ligjit kush e ka përgjegjësi? Po, të shi edhe... Qytetari e ka përgjegjësi ligjit? Më falni sekond. Apo e kanë organet represivitet? A do më lësh një sekond, tani? Qar? Tani, edhe më thu... Prezident e kanë falë? Prit, tani, prit. Po, kush e ka falë? Ja, prit, ma prit. Kush e ka përgjegjësi? Po, ja, ta japu përgjegjësi. Tani, edhe më thu prokuror dhe merë rolin e prokurorit me mua, tani. Të vazhdojmë. Pse u la Ajr Albani e papist atletike? Është i vetëm një shtetë që i mretneshen nuk mund bëjdo të asë një aktivitet balkanik. Pse u la papist atletike? Ha. Si duhet kjo përgjigje? Ska shqipëri asë një pisë për të bërë të niveleve olimpike? Ka stadiumin e Korçës. Ka, jo, jo, jo. Olimpike. Olimpik pra është? Olimpike pra tani, jo i Korçës, nuk është olimpike. Po së shbasë një aktivitet, di unë të tani. Po është me pisë të rizë, i da shumë i kujin. Kujtja kërkojmë të? Po që kemë ku dalim nga emisioni flasim prap? Po kujtja kërkojmë? Po do të kërkojmë atyre që do më thonë bashkohën, danë, i bëjnë punët... Ja, ta lejë përgjigje. Ja, mua bejtë është këshu, ta që gjithi bimë drejtë. Qeveritë në Shqipëri kanë dështuar totalisht me reformën që duhet ishë bërë në sport. Neve sot, ekipet duham t'i majmë kapitalizë dhe në pjesë më të madhe i drejtojmë me metoda komuniste. Kjo është të vërteta. Sepse asetet kryesore, ajtë sa kishin asete, ekipet e parët paktën të Shqipërisë, për dhe ekipet e dyta, që janë stadiumet ose fushët e strevitjes,
minimumi duhet të ishin privatizuar tashmë. Me një nga format e privatizimit dhe të ishin prona të klubeve, por duke u organizuar jo në dorë të një njeriu, Koçi ka të qartë gjërat, siç e kam dhënë, se kena folur me 10 herë, në mënyrë që mos jetë në dorë të një njeriu, po të jetë në formën asamblesh etj etj. Reforma në sport është dështim total i gjitha qeverive. Është vërtet gjitha ajo që thot Koço që kena hum fusha, janë bërë pallate, kena hum klube me emër, janë bërë pallate, kemi ndryshim destinacioni, kemi brenda njerëz që kanë dhënë lek nga sporti, ka apo jo Koço? Kanë dhënë pare me sinqeritet. Kemi njerëz që kanë dhënë pare pa sinqeritet. Por kjo punë kshu ka shku tani, por tani duhet formalizuar apo jo? Dhe që të formalizohet, duhet një vullnet që edhe nga drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit, edhe nga presidentët, edhe nga gjithë komuniteti, të bim dakord për disa gjëra që ne ku jina jashtë studios bim dakord gjithë. Këtu studio ne tani pozicionohemi, unë për vete jo. Pse? Unë jam prokurori i këmbëve të pastra, Koço. Nuk e di mirë këtu. Një minutë lutem. Po s'kam rutësh se kam me ty tani, të lutem shumë. Po jo nuk e kam me ty, të lutem shumë. Atëre, ne bashkë kemi pas një komunikim vetëm vitin 2009, u njihshin për s'largu dhe ku unë emër të shoqatës prokurorëve isha kryetari i saj dhe prokurori i lartë me iniciativën time personale dhe duke më udhëzim futbollit, futëm në kodin penal, domethënë futjen e një neni i cili para caktimit në garat sportive, po futbolli ishte parasysh, dënohet kur lehet për rezultate për interesa sportive kundra vajtje, kur lehet për histori trukimesh etj etj, dënohesh për burg deri 7 vjet. Dhe më ke marrë në telefon. Dhe kanë zoti prokuror, jam shumë i lumtur që më fut ai boshllëk ligjor, sepse kishte kallëzime atëherë, por gjyqtarët prokurorët thonë ora s'ka figurë të posaçme krimi dhe në këtë mënyrë nuk hetojmë dot. E futën në kod penal në 2009. Pa 2-3 tentativa, do me thëmë për të hetuar disa qështje, që ne bashkë kemi folë, nuk shkun do të deri në gjyqë, apo jo? Sepse edhe prokuroria ishte e kalbur, zotri. Sepse edhe presidentet, një pjesë të tyre, janë do pjeroll, zotri. Ti i di këto, Koço, ti s'ke lidhe me këto punë, po ti i di mirë këto punë. Dhe ne sot nuk bëjmë gjyqë tu. Ne sot jemi ke ato pikat atje. Ato pikat atje janë gjithë mirë kuptushme. Historia për ta ngrejt tani këtë gjë, që po nuk u bën ato, që pala tjetër po thot, hajde të diskutojmë, ti bëjmë. Dhe të bojkotojmë kampionatin. Sepse ka dhe gjë tjetër. Të lutem, ka dhe gjë tjetër, edhe fundit. Edhe fundit dhe vazhdo. Vazhdoni bëni politik. E fundit, unë s'bëm politik. Kur të futem, nëse futem politik, do bëj politik fort. Por nuk kam vendosur më futem politik, Koço. Akoma. Domethënë, unë po futem politik, unë e kam lexuar programin e zgjidhjes, ka një pjesë shumë të rëndësishme një kapitull për sportin, po ka tema tjera shumë të rëndësishme partia juaj, me të cilën kërkon të bindi elektoratin shqiptar. Dhe ju duhet i qëndroni fort asaj. Sporti është shumë mirë, po është 5%. Domethënë, javën tjetër unë shpresoj shumë miku im i presidentëve të këmbëve të pastra, po ta japu këtë emër, le dali kushdo të sulmoj për këtë pjesë, unë do të dal të mbroj. Dhe uluni, Koço. Uluni. Mirë, me që se jemi këtu përfitojmë nga rasti, juridikisht, për të amenduar një ligj, pa diskutim kërkon kohën e vetë, kaloj në parlament. Ndërkohë, Liga kërkon që të kaloj me VKM, pra me firmë të kryeministrit. Është mundur që të realizohet kjo? Teknikisht, më falni, teknikisht, kjo nuk kuptohet, për deri sa është vetëm vullneti kryeministit ai që dhe vendosi. Unë të them, prit, mos e boni kryeministin mbret se ka ca procedura. Njëherë ne nuk jina akoma për sa do meremi vesh. Do më thonë, duhet ulimi mirë, apo jo? Duhet ulmi. Do më thonë ato që mos i diskutojmë që njerë mos edhe në ndrë me pytja përgjigje. Po nesër kalon mund t'aku pra, zonjush. Nesër, apo jo zoti Koço, në drek, presidentet e ligës kalon një takim me njëri tjetër. E kam informacionin sa? Nesër kemi mbledhje. E pa mbledhje? Sigurisht. Po pra, e kalon nesër. Të shpresoj. Të shpresoj. Çfarë është parashikuar zoti Koço? Presidentët me njëri tjetrin të gjejnë një zgjidhje që është interes futbollit. Ato e kanë më shumë se ne interesin për futbollin. Nesër në orën 11 ne do bëjmë mbledhjen. Është mbledhje e planifikuar, është e vendosur një javë më përpara. Në vendimin e kaluar kemi caktuar edhe mbledhjen e nesërme, ku do të diskutojmë masat për përshkallëzimin e protestës javën e ardhshme në vazhdim. Ky është rendi ditës i mbledhjes sonë nesër.
Pra jo diskutim për negociata, po diskutim për përshkallëzim të protestës. Rendi ditës. Mundet që të ketë edhe ndonjë pjesë tjetër në këtë mbledhje ku të shikojmë edhe opsionet tjera, jo për të ndërprerë bojkotin, asnjëherë. Kjo është një vendim i mbyllur për ne. Nuk kemi shans, sepse kjo histori nuk vazhdon dot. Nuk është punë se ne po e stisim të histori. Nuk vazhdon dot. Ne nuk mund të jetojmë në këtë situatë. Nuk mund. Prezidentët të mirë apo të kritikushëm në këto 20-30 vite të fundit, ata e kanë mbajtë gjallë futbollin. Dhe bashkitë e varfra të Shqipërisë. Këto dy kategori kanë mbajtur futboll. Qeveritë s'kanë dashur ja din për këtë histori fare. Si do vijojnë nëse dy presidentë tani janë kundër bojkotit? Qeveritë kanë vetëm kur ka bërë suksese. Trajner kaq janë kundër bojkotit. Shqipërisë kanë shkuar atje në tribuna. E keni parë? Dhe kanë dashur me vjedh fitoren e këtij futbollisti. Zoti Kokdima, dy presidentë dalin tani deklarojnë që jemi kundër bojkotit. Nuk janë kundër. Asnjë president, nuk e do bojkotin. Nëse do të ketë firë gjatë rrugës. Nuk ka asnjë firë. Nuk ka. Zero. Jeni të bindur pra që i njëjti grup që ka qenë pro bojkotit do të jetë deri në fund. Nuk diskutohet fare kjo. Nuk ka president që janë pro bojkotit. Të gjithë presidentët janë kundër bojkotit. Sepse bojkoti është mas antifutboll. Nuk është mas pro futboll, por bojkoti është i detyruar për ne. Ne nuk kemi ku të shkojmë. Ne sepse nuk ka vesh Shqipëria, nuk ka vesh qeveria, nuk dëgjon. Nuk dëgjon, nuk ka vullnet. Nëse kryeministri Rama nuk ulet në tryezë me ju, i bie që të sakrifikohet gjithë sezoni. Ne s'dum tryezë fare. As me kryeministri Rama, as me njëri. Të marrin të plotësojnë, të shqyti analizojnë, tire kërkesat tona janë cilësore, nuk janë sasiore. Kur ne themi nga 2 në 10 vite, ne i themi gjej argumentin, sa do e bësh tranzicionin. Tranzicioni i që futbollit jetë i gjithi si pas ligjit, sa do da bësh? Kjo argument nuk mund të bëhet tetë atet? Po të naftoj ne. Jo se ju mund të interesoj që tjetë 10 vite, kryeministri vendos 2 vite, a shemi që të ketë një negociat, Letë naftoj, s'kemi asnjë problem. Mundet një fjalë? Po. Kryeministri Rama, për mendimin tim, ka të reguar që është lojal. Për shembull, kur ishte ngarë për president Federatës Shqiptare të Futbolit, Zoti Fino, me Zotin Duka, apo jo Koço? Zoti Rama i majti duart larë nga futbolit. Se po të donë të Zoti Rama, mendimi im, 28 votët e bashkive që ishin pothuajse. S'kishte asnjë votë më shumë nga sa mori Fino. Aq vota kishte Edi Rama. E di, po ne ishte asnjë votë më shumë. E di. S'merrte dot asnjë. E di. Se Rama neti larg. Ore nuk. Po neti larg Rama. Nuk ka gale, s'gale. Nuk ka gale ajo. U pa e them te puni, neti larg. Vetëm mos kthehemi te shkuar atë. Tani un mendoj që me këtë, domethënë duke bërë një deduksion të gjithë marrëdhënies, bojkoti javën tjetër ndërprehet. Qeveria zgjidh maksimumin e atyre se janë të zgjidhshme. Desht kanë ngrit ato me drejt, por qeveria besoj do jetë e përgjeshme që nuk do sakrifikoj. Ndoshta Zoti Fidel mund shkojë nesër ke zyra e zotëris. Ne bashkë ministër. Ai jeni dhe ju njësoj optimisti Zoti Ajdari, Zoti Kokdima. Ne kemi që ne e mirpresim. Jeni dhe ju optimist si Zoti Ajdari që javën tjetër mund të kthehet në fushën e lojës? Po ka 10 ditë patjetër. Unë lutem për këtë. Mirë, ka një hapësirë të shkurtër publicitare, mbyllim me optimizëm të pjesë të parë të programit, kthehemi shumë shpejt. Diskutimi do të vijojë në studion e Sport News Plus, tani do të ndalemi më konkretisht te 4 pikat dhe unë i drejtohem sërish Zotit Kokdhima. Nuk po citoj gjithçka tha ministra e financave Denaj, por pika parë ishte negociueshme, e dyta ishte jo, e treta e negociueshme, e katërta jo. Pra nëse janë dy jo dhe dy të negociueshme, shiko. Mund të gjendet një zgjidhje pra dhe ju të mjaftoheni me këto dy. Dgjoj, ajo pikë e parë ja të bëj një shpjegim për pikën e parë. Për sponsorizimin. Shkoj, diskutuam 18 muaj me qeverin. Shkuan pastaj bën një ligj se këshin diskutu fare me ne. Fare, zero, absolute. Edhe qa bën këta, thanë këshu. Ishte më përpara një ligj i 94-ës për sponsorizimet. Nga 94-a ne kemi ligj për sponsorizimet. Por sponsorizimet nuk kemi asnjë lek. Zero. Ju e dini këta apo ja?
Se s'vin sponsorizime në futbol. Si ka mundësi që edhe ligjin e kemi dhe sponsorizime në futbol. Po, nuk mund të funksionojë. Pse? Sepse e di si ishte ligji parë. Ti vër 100 lekë nga xhepi, ne do të ulim 15 lekë tatim fitimi. Po. Në analist fundit do humbësh 85 lekë. E për çfarë do vinë një sponsor të na japin të paguaj? Paguajnë 100 lekë, qeveria i ul nga tatim fitimi 15 lekë këti, dhe i del që ai mungojnë në xhep 85 lekë nga xhepi i tij. Po ashtu ka qenë. Tani ç'a bën ta? Tani. Than kjo kompensimi që bën qeveria nuk do jetë më 15 lekë, por do jetë 45 tan. Pra nëse një biznesmen, një kompani sot thot do sponsorizoj 100 lekë për vepra në fushën e futbollit ose të notit ose ku diun. Atëherë për 100 lekë që vaj, qeveria i zbret nga tatimet, nga tatim fitimi aty, pra ja njeh si shpenzim të zbritshëm, 45 lekë. Nuk është 85 humbja, po është 55. Prap humbet 55 lekë nga xhepi. Zero ishte, zero mbetet. S'ka se shkoi 55. 45. Po ishte 85 vetëm. Po, vajti 55. Po pra, është mirë. Është zero po them. Sepse se po 55 pra fut. 45 i kompensohet. Jo, në 100 kompensohen 45. Po, në 100 lekë 45. Po bëhet fjalë gjithmonë për investime në infrastrukturë. Sponsorizim, sponsorizim. Sponsorizim. Nuk po da. Sponsorizim. Tash. Pra, kjo nuk mobilizon asnjë të ardhur reale, sepse nuk ka sponsorizim, se nuk ka përfitim. Nuk ka. Ka kosto direkt, ka lek nga xhepi i supermarketit direkt. Dhe nuk funksionon. Dhe nuk do vi as i lek. Si e kanë vendet e tjera? Ajo Kosova, për shembull. Kosova dhe gjithë vendet e tjera. Gjithë vendet e kontinentit e kanë ligjin e sponsorizimit ndryshe. Jo siç e kanë bërë këta. Si e kanë për publikun, thuaj publikut. Po lejmë këto si e kanë. Këta janë, këto bëjnë shpike. Këta janë original në botë. Zoti Kroçi si e kanë. Ja ta them unë. Po thuaj për publikun, se unë e di po. 100 lekë. 100 lekë sponsorizim. Dhe kur flasim për sponsorizim, nuk flasim për lekë që shkojnë te klubi, ë? Jo. Ne projekti që kemi paraqitur ne nuk ka lidhje me këtë. Ne i themi kështu. Biznesi vën në dispozicion për investime në projektet e sporteve prioritar, siç i liston qeveria, 100 lekë. 100 lekë zbriten nga tatim fitimi. Ai nuk ka asnjë humbje nga xhepi i tij. Ai e vë këtë fond në dispozicion. Qeveria dhe federata, më fal, se nuk e kuptoj zoti Kolçon. Atëherë, pse qeveria po të jetë kështu? Pse qeveria ta kapi veshin kështu? Ja e bë. Një sekond. Qeveria si mungojnë 100 lekë. Ti mungojnë. Tani. Qeveria, po ju thotë domon profesorit thotë ka në atë sportin qeveria. Tani unë ju tregoj se është duplut profesorit. Edhe nuk i merr këtë sponsor. Tani unë ju tregoj. Ta shpjegoj edhe ligjin e Kosovës. Si është ligji në çdo vend të kontinentit. Siç e ka Maqedonia, Kosova, Malizi që janë fqinjit tan. Kosova e ka 35% të tatim fitimit, një kompani mund ta vëri në dispozicion të investimeve në sportet prioritare. Është qeveria me federatat përkatëse që miratojnë projektet që duhet financohet nga ky buxhet. Nga ky buxhet që kualifikohet, pra unë them po. Unë e vë në dispozicion këtë shumë për të investuar në futboll. Ash, ose në sportet e tjera. Qeveria dhe federata miratojnë projektet dhe këto para bëhen efektive, funksionojnë. Nuk mund të ndodhi që të thuhet si sot, apo jo, që nuk shkojnë para në sport, në Shqipëri nuk ka para. Nuk shkojnë para. Nuk funksionon asgjë. Çfarë shikojmë ne? Shikojmë Air Albania, e themi çka ka bërë qeveria. Air Albania kishte atë stadiumin e vjetër, ja u dha partneritetit të atij kompanisë private dhe fondeve të UEFA-s dhe FSHF-s, dhe u bë investimi dhe u realizua. Më koncizi lutë mos të dalim te këto investime. Po jo, që të kuptojmë. Po janë gjë, kohë fal. Kështu që të lutem, më mbarova. Po s'është fundi më. Po këto janë gjëra teknike, më nuk i merr vesh populli këto. Argumenti është ky. A mund, a duhet hyjnë para në këtë? A do ulini apo do ulni me diskutu kohë? Ne, më fal. Dhe kjo është pyetja që presi publiku sot. Profesor Faruku. Jo, pyetja ishte kjo sepse ne derivuam komplet. Më fal, nëse nga këto 4 pika, 2 thot jo qeveria, ndoshta mund të negocioni që të jetë vetëm një jo. Jeni të gatshëm ju që ta pranoni dhe kërkesat e qeverisë pra mos plotësohet një, pra të tërhiqeni, këtë tërheqje nga ana juaj vetëm për të mos sakrifikuar futbollin? Unë këtu jam një individ, një antar i tryezës.
dhe unë flas këtu për vendimet që janë kryer në Triezë. Nuk mund të flas për vendimet që do të kryen, që do të bëhen, që do bëhen në të ardhmen. Mirë, një plan duhet ta keni. Domethënë, plani keni parashikuar. Ne kemi vetëm një plan dhe nuk kemi asnjë plan tjetër. Plani jon është ky. Nuk mund të vazhdoj më përpara kjo histori. Nuk mund të vazhdoj më. Është 30 vjet braktisje e patolerueshme dhe nuk mund të ecim më përpara. Ato mund të bëjmë shumë vërejtje për futbollin, edhe për klubet dhe për presidentet e tjera. Dhe një nga arsyet që ne e bëjmë këtë angazhim kaq të vështirë, është pikërisht sepse duhet japim zgjidhje edhe këtyre vërejtjeve, edhe këtyre kritikave apo si do japësh vërejtjeve dhe kritikave zgjidhje? Si mund të konkurrojnë në një mjedis ku nuk ka ligje, ku nuk funksionon ligji, ku qeveria nuk merr përgjegjësinë e zbatimit të ligjit, e sundimit të ligjit, si do funksionojë kjo? Dhe ai thot nuk e bëj, thot se po e bëra e mbyll futbollin. Sigurisht që e mbyll futbollin. Sepse i mbyll shumë. E ke dëgjuar kryeministin? Si e mbyll? Po zbatova ligjin, mbyllet futbolli, thot ai. Kështu që unë bëj sikur se shikoj. Po jeni në situatë presioni me njëri tjetrin, mor. Ju me kryeministrin. U çfarë presioni? Po presionon se keni bllokuar kampionatin, pse nuk është barr për qeverinë kjo, për çdo lloj qeverie. Po padyshim që është barr. Po si do të thotë? Çfarë do të thotë? Kryeministri ka caktuar si negociator pra ministrin e financave. Në momentin që ju nuk ulni me ministrin e financave, ai thot uluni një herë me ministrin e financave, ta bëjmë më të thjeshtë, pastaj me kryeministrin. Pra ashtu siç keni përzgjedhur ju një negociator dhe qeveria ka lënë një negociator. Ne kemi lënë për çdo informacion që duan nga ne, sekretari ligës i jep çdo lloj informacioni. Ashtu. Ndërkohë që ne jemi të qartë që gjithë kjo histori është për mungesë të një vullneti politik. Po nga ana juaj mungon dhe vullneti juaj për të ulur në Tryezë dhe për të negociuar. Tryeza jo nuk prodhon asgjë, Tryezës tonë ne kemi. Ju personalisht si presidenti i Apollonisë, kështu flisni edhe në emër të presidentëve të tjerë. Jeni të gatshëm të sakrifikoni të gjithë sezonin futbollistik nëse ju nuk i plotësohen 4 kërkesa, po qeveria do të plotësojë 3, të lërë një jashtë, të negociojë një tjetër. Them kështu. Kjo histori nuk vazhdon më, o sot, o kur. Me çfarë çdo lloj çmimi, nëse një vit është çmimi, ne do paguajmë një vit çmimi. Nëse është 2 vjet, 2 vjet. Dhe nëse është 3 vjet çmimi, unë personalisht jam i vendosur të paguajmë 3 vjet çmimi. Kaq. Për zë UEFA, ta bën 10. Po pra, se bërëm ne jemi të përzën. De facto ne jemi të përzën. Ka ndodhur në Greqi që e tha dhe Salvatori, emisioni që kaloi, që në momentin që do ketë probleme qeveri dhe federat, UEFA të dërgon, pra i dërgon ditë kë dhe e delegon gjithë kompetencat ati dhe për të vazhduar nga parë si është gjithë veshë. Por që unë shpresoj që mos arrim të pikë, sepse është e kotë dhe mendoj që dikush duhet të toleroj dhe t'jen palët të letë ullën, da ullin po presidenti Kullima thot që neve s'kemi pse ullemi sepse i ka gjithë pikat në tavëllin, ne të thot jo se po, por që mendoj që mirë është që të bisedohet edhe të arrijet në një konkluzion që për të mirën e futbolit e kështu, por që ka një gjë, se e po e diskutojmë dhe në pushim. Këto presidenta kanë mbajtur një barë shumë të madhe, sepse kanë 30 vjetë që mbajnë në bishpin, dohon, minimumit 30 familje në kurisë, po themi. Dhe këto 30 familje, dohon, një nga familjet jam dohon që jam mbajtë, dohon, kurisë të dikujt që më ka paguar tjera në rralë. Mendoj që duhen parë gjërat me dashamirësi, sepse kjo është e mira në futboll. Futbolli ka bashkuar njerëzit, nuk i ka ndarë kurçimi. Absolutisht. Dhe neve duhet bashkohemi prapë. Pra, një shtat që ka politika të mira për futbollin, për artin, për kulturën, mendoj që ka atë dashamirësinë vet. Dhe mendoj që të kjo qeveri apo edhe federata të kenë një gjutë më të dashur me njëri tjetrin, po themi, dhe që të arrihet një lloj konsensusi i mirë për gjithë palët. Edhe unë e shpresoj që do të arrihet, edhe shpresoj që sa më shpejt të shohim në fushë, edhe të kemi edhe një kështu, ndonëse sepse na ka marrë mall edhe për fushat, sepse zoti Koglima tha që nëse nuk plotësohen 4 kërkesat, jemi të gatshëm të sakrifikojmë edhe sezonin, dhe ndoshta të presim edhe ndonjë dënim nga UEFA, siç tha dhe profesori. Unë nuk e besoj që sa do t'i kostoj kjo futbollit? Nëse do të skenar, që është skenari më i keq, që nuk e do asnjë. Unë nuk e besoj që shkojnë deri atje, sepse edhe qeveria nuk e ka të kollaj që të mbaj pezull të presidentit,
Pra do t'i kthej një përgjigje qoftë pozitive ose qoftë negative për presidentin, por që do marrë zgjidhje shumë shpejt sepse nuk lën gjëra të varë. Pra çdo gjë duhet të kalojnë atë normalitetin e vet. Dhe derisa sepse e dëgjova me shumë kujdes presidentin, derisa është arrir kjo si ligj në shumë vende të Evropës, qoftë dhe të rajonit. Neve, pse jo të mos bëhet dhe për Shqipërinë dhe të arrijet një konsensus i mirë. Pra, palët mendoj që kanë mundësi për të zgjidhur gjërat. Pra, nëse duan, pra gjithmonë bëhet fjalë që të kesh atë dashamirësinë dhe aq më tepër që kryeministri ka qenë edhe sportist vet. Pra, një sportist duhet, domethënë, neve shpesh herë sepse nuk folën fare sot për futboll. Për shembull, skuadra shqiptare luanin kundër skuadrave tuaja. Ato kanë buxhete 20 milion euro, po 30 milion euro. Që, domethënë, ti pa shkuar në fush, pa hyrë në stadium, ty të buxheti kësaj skuadre është shumë më i fortë sa buxheti jot. Dhe nuk mund të arrish dot të bësh bashkëkohor dhe ti jesh nga këto ekipe që ti mund shesësh dhe një futbollist 3 milion apo 5 milion euro dhe gjëra të lëvizin. Pra shumë e vështirë, pra që ti rregullosh gjërat, duhen rregulluar edhe këto pikat. Pra që ti rregullojmë këto pika do ta mendojmë sot e për 10 vjet pas, se nuk mendohen gjëra pavarësisht se mund të realizohen këto pika, por do të shikosh gjërat sot e 10 vjet më pas, sepse nuk ka gjëra që rregullohen sot për nesër në futboll. Pra të duhet koha e nevojshme. Edhe një pyetje të fundit. Meqense ju akuzojnë shpeshherë të ligën profesioniste që ka një varësi ndaj Federatës Shqiptare të Futbollit, cili është roli i Federatës Shqiptare të Futbollit? Sepse nëse ndryshon kurs Federata Shqiptare e Futbollit, meqense është edhe organizuesja e kompeticioneve të futbollit, nëse vendos që me kanale të tjera të negocojë me qeverinë, cili është hapi që ju do ndërmerrni më pas? Shiko. Liga tashmë është një faktor në Shqipëri dhe kjo është diçka shumë pozitive. Do të eci drejt konsolidimit të saj, drejt pamvarësimit sigurisht të saj, drejt ngritjes. Pra deri më tani s'ka qenë pavarur. Drejt pavarësimit të saj. Lutem. Si zotin Koçi. Lere të flasë. Unë lutem. Simo, unë e thash emisionin e kaluar, fal. Liga është një fëmijë i vogël tani. Nuk ka lindë burri më. Po jo, pse nuk është. Edhe sekretari i ligës profesioniste. Po pa mbarsohet pra se ti je profesionist. Ti je di shumë mirë që asnjë ligë nuk funksionon si kjo ligë tani. Do ti bësh hapat. Jo, mos është. Ke drejt, fal. Tani ta marrë si asistenca të shoku i Federata Shqiptare Futboll. Ke drejt, valla. Ligës profesioniste. Ju lutem. Vazhdoni, egzofshi ligën. Ju lutem. Egzofshi për ligën. Vazhdoni. Liga sot është funksionale. Është në aksion. Ka edhe sekretarin e përgjithshëm të ligës që është funksionar, që punon, ka zyrat e veta, ka selin e vetë, është duke punuar për të bërë produktin e parë për në treg, që është dëshiron të komercializoj emrin e kategorisë superiore dhe të ashesi këtë tek një sponsor i mundshëm dhe besoj që si vjetë është herë parë që liga do bëj këtë transakcion. Nuk është e vërtet që liga është me zero budget. Nëse fillon gjithmonë, në? Liga është aktive tashmë dhe është me buxhet. Nuk e ka informacionin e duhur edhe Zoti Fidel në atë deklaratën që bëri atje. Atje ka të paktën 2-3 pasaktësi. Nuk e di që Liga ka seli dhe nuk e di që Liga ka buxhet, nuk e di që Liga ka administrat, ka punonjës, dhe kështu që është në rrugën e duhur Liga për të zgjeruar padyshim sipas modeleve të ligave të futbollit profesionist në Europë të rrisi vetveten çdo vit e më shumë dhe të bëhet gjithnjë më e aftë për të ushtruar përgjegjësitë e saj. Edhe kjo është një gjë që ne do ta mbështesim deri në fund dhe pres të njëjtën gjë edhe nga të gjithë dashamirësit e futbollit. Nëse ka nëpërmjet kanaleve të tjera një negociat ndërmjet FSHF-s dhe qeverisë, cili duhet hapi juaj? Ne kemi përcaktuar. Bojkoti është atribut i ligës profesioniste. Ne kemi ftuar presidentin e federatës 2 herë të jetë prezent në analizat tona. Dhe ne kemi përcaktuar me vullnet të plot e të lirë. Kemi përcaktuar që bisedimet me qeverinë ne i duam 3 palëshe. Për arsye se është Federata Shqiptare e Futbollit që ka filluar para 4 vjetësh negociatat, kur ne nuk ishim krijuar akoma. Edhe
ka një histori më të vjetër se sa historie ligës. Liga mori vendimin e bojkotit dhe tha, tri palëshe bisedimet, qeveria, federata dhe liga. Dhe hadeni të bëjmë zgjidhjet dhe të shkojmë përpara. Po ju tani funksiononi si një, sepse në çdo takim tuaj janë edhe përfaqësues të FSHF-s. Unë e shpjegova që është vullneti joni plot dhe ne kemi kërkuar që për këtë gjithë të kontekst apo jo, se është një kontekst prej 4 vjetësh. Është që nga momenti që Shqipëria shkoi në Euro, shkoi në kampionatin evropian. Po. Që nga ai moment ka filluar këto negociata. Nuk janë të sosme këto që qeveria thotë hajde na tregoni cilat janë kërkesat tuaja. Kërkesat tona janë bërë domethënë e stërthënë me qindra me mira, nuk e di sa korrespondenca me shkrim janë, nuk e di, nuk e mund të them dot. Ai ninja i varfër që ai zvendës ministri, domethënë është bë top futbolli muaj e muaj pafund. Shkoa ne, ja ti shkoa ne. Ne njihemi që i lëm gjërat për moment fundit. Jo, nuk i kemi lënë. Nuk e kam për ju, mund ta ketë lënë qeveria për moment fundit. Po qeveria jo në momentin e fundit diç bën. Ja drodhi gjithë me vojë, fumir ato i gjëra që si kishe diskutu fare me ne. Kështu që Liga është faktor në gjithë të bojkot, është faktori vendimtar i këtij bojkoti, ne kemi kërkuar që federata të jetë e pranishme në bisedimet tona me qeveri. Dhe ky është një aksion i përbashkët i botës futbollit tashmë, që përbëhet dy aktorët kryesor janë Liga dhe federata. Dhe ne jemi antar federatës gjithë. Zotë Ajdari, a mund të shmanget Liga? Jo, Liga është kryesore në negociatat. Pra ju folët që mund të ketë edhe takime informale, mund të ketë edhe një takim ndërmjet, pra një negociat ndërmjet FSHF-s dhe qeverisë. Mund të shmanget Liga? Jo, nuk e ndava, nuk thash që federata shqiptare, jo, nuk thash. Jo, nëse ndodhet ky skenar, që të negocioj FSHF-ja me qeverinë, mund të shmanget Liga pra? Merita e kësaj, shikom, jo nuk shmanget Liga. Merita, domethënë federata pa Ligën është e vdekur. Si? Liga me federatën, çfarë? Po t'i higi federata, po t'i higi liga ka kjo lloj negociate ta zgjidhë me qeverinë, federata do pranoi de facto atë që do zgjidhë liga. Apo jo? Kështu i bje. Tani, unë mendoj kështu, zoti Koço. Unë mendoj kështu. Domethënë presidentët e domethënë gjithë klubeve që provojnë ligën me të drejtën e tyre kërkojnë një zgjidhje sa më shpejt dhe kanë dalë në betejë këto. Këta janë betejë. Këto janë gati të marrin riskun. Nëse do jetë risk, që të na përjashtojë UEFA nga aktivitetet e tjera e tjera. Qeveria, besoj, duhet jetë kaq e logjikshme me kryeministin krye, që të gjejë rrugët dhe mundësitë që kjo të mos i ndodhë futbollit shqiptar. Përshtyve që... Do me thënë, para betejës, sonte është pika më e lartë e pandemisë. Në programit nuk ma quhet të luftë. Tani nga fakti që është kaq stoik, zoti Kokdima po e quani betejë. Më falni sekond, betejë në demokraci, betejët janë demokratike. Kjo është një betejë që sonte është pika më e lartë e pandemisë. Unë besoj nga nesër, edhe qeveria do të jetë më tolerante, besoj, edhe liga do të reflektojë, dhe ju e dini që kryeministri i Republikës Shqipërisë është njëri i zgjidhjeve të forta. I hip makinës sot ku jeni, viu takoj atje. Ku dim ne? Këto e di më mirë, këto kanë këto janë marrë politikë. Unë s'e marrë politikë në herë. Ka dhe zgjidhje do. Punën, ka që të më shumë. Po njëf mentalitetin e kryeministrit. Urdo? E njëf ke mentalitetin. Edhe tish kryeministrit, edhe deputetve gjantarik, edhe deputetve gjikarik. Pa tjetër, një pjesë të rikë në pas panderur. Po bra? Dua ta shfrytëzoj edhe këtë mundësi, ta shfrytëzoj mundësin që jemi në këtë komunikim me publikun, edhe aq më shumë me një, më lejonit ju bëj një kompliment moderatore, me një moderatore që për fatë mirë është tepër brenda gjërave dhe e përcillni gjithë këtë debatin ton me një logjik, e menaxhoni me një logjik shumë të mirë, shumë të shëndetshme. Ju falenderoj. Duaj që ti vetëm ta vazhdojmë edhe njëherë diskutimin? Po. Me që se ma bëtë komplimentit, ju a bëra këtë pyetje, vetëm për një gjë, duke që se Zoti Fidel Ylli në mbrëmje ka dalë me deklaratë që ka pasur një takim me presidentin e FSHF-s. Po, është e vërtet. Ndaj, pra, presidenti Duka ka pasur takim. Jo vetëm presidenti Duka. Dhe Demi, po, dhe presidenti Demi. Po. Pra kanë qënë të tre në takim. Po, kanë qënë. Në një takim informal. Pra, jo më kotë ju a bëra këtë pyetje. Pra, mund të egzistojnë dhe një negociat që e përjashton ose më njanon ligën? Fidel Ylli, duaj që të ju them diçka. Personalisht njërë, unë kam shumë vlerësim dhe respekt për Fideli. Edhe
në tryezin e ligës, të gjithë njerëzit që janë në atë tryezë konsiderojnë zotin Fidel Ylli një person shumë më afër botës sportit se sa botës politikës. Dhe ne nuk kemi asnjë kompleks ndaj tij. Qëndrimi jon nuk ka lidhje me emrin e zotit Fidel Ylli. Qëndrimi jon për të mos biseduar në zyrat e Ministrisë së Financave është shumë koherent dhe shumë i logjikshëm. Ka lidhje me qëndrimet që ka mbajtur Ministria e Financave për këtë gjithë të komunikim. 3 vjet e ca komunikim që kemi bërë për atë pozicionin e saj si një bunker që nuk ka pas asnjë ndjeshmëri dhe nuk ka asnjë vizion Ministria e Financave për të ardhmen e sporteve në Shqipëri, asnjë vizion. Nuk është detyruar të ketë, sepse në fund të fundit nuk i bën ajo politikat. Dhe nuk është detyruar të ketë, por në këtë dialog, në këtë debat të gjatë, 3-4 vjet debat, do kishte pas mirësin të kuptonte një gjë elementare. Ore, pse kjo bota tjetër i ka ndryshe ligjet nga këto ligjet që kemi ne? Pse këto vendet e tjera i ka ndryshe dhe pse këta kërkojnë me insistim ligjet si që ka bota tjetër? Vetëm Shqipëria do jetë ndryshe më, vetëm ne. Vetëm kjo politika e Shqipërisë do të përsaktoj modelet si duhet u ligjet bota, apo duhet mësojmë nga modelet e botës dhe t'i aplikojmë në Shqipëri. Edhe kështu që edhe nesër mund të ketë zoti Fidel është i mirëpritur tek ne 1000 herë. Ne e presim si mik atë. Edhe në tryezën e ligës ne e presim si mik. Edhe i kemi thënë hajde kur duash. Nesër që ne kemi mbledhje bën vakia ai edhe vjen. Është çështje e tij. Ne nuk kemi asnjë problem me Fidel Yllin. Ashtu. Unë desha ta shfrytëzoj këtë komunikim publik këtu për t'i tregu dhe njëherë për t'i dhënë një mesazh tjetër qeverisë. Një qeveri e mirë është një qeveri e urtë. Drejtuesit e mirë janë drejtuesit e urtë. Janë drejtuesit që bëjnë arrogancën, edhe që tregojnë moskujt, e që tregojnë fuqinë. Por ata që kanë arsyen, nuk është këtu në mes problemi i 10 presidentëve. S'është ky problemi. Problemi këtu është Shqipëria, është rinia e Shqipërisë, është populli shqiptar, është ekonomia e Shqipërisë. Është shumë problemi i madh ky, nuk është një problem i vogël. Duhet të shohim se si zhvillohet ky sektor jetik i Shqipërisë. 4 dollar thot organizata e kombeve të bashkuara kursen një shtet që investon 1 dollar në sport. Absolutisht. Kurse nga buxheti? Buxheti 1 dollar. Sa investon qeveria në sport? 0 lek. E kuptoni se çfar pa imunitet e lek të vend e këtë popull e këtë rini? Si të mos kemi ne këtu operatorë të fuqishëm që bëjnë dije, që bëjnë ekonomi, që bëjnë zhvillim, që bëjnë teknologji, që bëjnë akademi. Po, në çdo fush, dhe në fushat e sporteve, si mund ta fajmë vendin në këtë farfeje? Si mund thahet Shqipëria në këtë mënyrë? Edhe kush, paratë e tyre janë këto? Nuk janë paratë e tyre, janë paratë e shqiptarëve, janë paratë e popullit tonë. Dhe këtu ne duhet të diskutojmë nevojat emergjente të sektorëve e të zhvillimeve afatgjata, duhet i konsiderojmë me përgjegjësi të madhe. Prandaj e ftoj qeverinë të heqë dorë nga arroganca dhe imponimi. Ne jemi të vetëdijshëm dhe të vendosur. Nuk kthehemi nga rruga që kemi nisur, me asnjë çmim dhe me asnjë kosto. Sa më shumë ata vazhdojnë të bëjnë nga këto skenarët, jo futu në këtë zyrë burokratike, futu atje, futu këtu, shko në këtë mirësi, nuk shkojmë askund ne, s'kemi ku të shkojmë. Ne i kemi bërë gjërat të qarta, gjërat janë të qarta dhe pa i thënë ne. Qeveria ka pas detyrë të bëjë këto, pa i thënë asnjë fjalë ne. Sepse qeveria duhet mendoj si ta zhvilloj sportin dhe Shqipërinë. Dhe ne ta ndihmojmë, dhe ne të marrim përgjegjësi. Ne i kemi marrë përgjegjësitë. Qeveria s'do të marrë përgjegjësi. Po kujt do ja lësh? Do na i lësh në derë ne? A mund ta bëj, a kupton, një president do zhvilloj Shqipërinë më? E do zhvilloj sportet e Shqipërisë? Jo, nuk ndodh kjo. Është një shoqëri e gjithë dhe tërësia e institucioneve të vendit që duhet marrin përgjegjësi. Kjo ideja që të protestoni para kryeministrisë? Ne do i përshkallëzojmë. Është reale ne, se nuk shiko. Kemi mësuar që të shikojmë futboll që proteston aq më tepër në bulevard. Ju do shikoni protesta që nuk do ketë televizion në botë që nuk do i transmetoj. Do shikoni protesta shumë qytetare, shumë civile, shumë demokratike, shumë inteligjente, shumë të mençura.
Kjo nuk është një formë tregimi të muskujve dhe të ligës profesioniste qeverisë, jo. Shiko, ne jemi të dëshpëruar, e kupton? Nuk është punë muskujsh. Ne jemi të dëshpëruar këtu. Ne jemi në ekstrem, në cep. S'kemi as i shtek kalimi. Ne jemi detyruar të bëjmë gjën e fundit, të shkatrojmë biznesin ton, të shkatrojmë punën ton, i cili gja e ka... Po deri tani si kinesë, zoti Koço? Me vujtje të mëdha, e diti si? Po e di, përmes, apo jo, përmes... Të qëndrojmë dhe qik një dhe... Nuk është e mundur. Nuk është e mundur. Ja. Këndra. Po s'ka, kemi thonate, do të thonë ka fund, do të vujtje me fund. Ka arë fund. Jo, jo vujtje pa fund. Pak edhe për futbol të luajtur, se fatmirësisht u kualifikua në raundin e dytë, për fatkeqësisht aty mbeti, Kuksi, Teuta dhe Laçi u kualifikuan për Laçin. Ajo ishte keqardhje që pësoi ato golat në minutën e 91 dhe 93 me përmbysje. Si e pe? Se po të gjithë... Do t'i kthemi prap pikave. Jo, jo, ta shtë se nëjë situatën e mbyllëm diskutimin jo, me vullnetin e mirë të zotit Koço Kokdhima për ta bërë sportin më të mirë, me optimizmin e zotit Hajdari që do ule në tryezë, do ketë negociata, ne mbyllëm të diskutimin, tani kalem për futbolin e luajtur. Mu dukë diskutim kretë normal, edhe... Po, po. Në ohon, studiët televizive edhe panelit të lojë diskutimi duhet kënë, sepse normal ishë komplet se cila palë, apo nuk i pranëm komplimentet brënda shpisë, jo, se cila person, se cili person foli ato bindet e veda, ato edhe logikën e vetë se si i shef gjërat. Po thoja këtë që me gjithë varfërin që ka, se po e shohë futbolit tonë disi të varfër, pra këtë periudhë, me gjithë varfërin që ka realisht futbolit tonë, me gjithë e përmonë në shparë, sepse janë ekipe realisht, për shemë, ku kam qenë në Skënderbeu, ku kemi lutë me Karatin e Kazakistanit, ishte një, kishte buxhetin 40 milion dollar dhe ne e eliminuam. Gjithashtu Mllada Boleslav që ishte në atë kohë ishte 20 milion. Dinamo Zagreb ishte 40, kupton? Ne ishim 1 milion. Tashi prap me gjithë këtë lloj fukaralliku, futbolli ka gjë të mirë sepse të lën shtek se si ti duhet punosh, sepse jo gjithë ekipet në botë për shembull kanë lojtar të shkëlqyer siç është Ronaldo apo Messi. Pjesa tjetër çfarë do bëj? Do dorëzohet para këtyre, jo. Pra, futbolli ta jep të lloj shansi që ti përballesh me kundërshtar dhe më të fortë sa vetë, dhe financiarisht, po edhe fizikisht. Keqardhja ishte për Laçin, sepse realisht po lunte mirë, qelloi ajo kartoni kuq dhe disi lodhja bëri të vetën dhe futbolli është edhe çik presion vetvete sepse mban sa mban dhe kur e shikon që skuadra kundërshtare është më e fortë, është më tepër që Laçi ishte me një mangut, normalisht edhe mund të tolerosh, domethënë të toleron ana fizike, sepse ti nuk jep dot më. Kurse për sa i përket Wolfsburgut që luajti me Kuksin edhe Granatës me Teutën, bëhet fjalë. Ishte rezultat i pritshëm? Për mua po, sepse bëhet fjalë që janë nivele shumë të larta dhe neve nuk do të arrim kurrë ato lloj nivelesh, por megjithatë performanca e ekipeve shqiptare bëri, domthonë këtë radhë bëri goxha buj flas, sepse katër ekipet u kualifikuan, s'kishte ndodhur asnjëherë, u kualifikuan në turat e para, por që kjo t'jep një lloj shpresë që në vazhdimësi neve duhet të shohim gjërat edhe më konkretisht, po vetë kemi edhe çik besim ke vetja, kërkojmë edhe çik ato punët tona ashtu si duhet ti bëjmë neve, domthonjë që ti bëjmë mirë dhe ti jemi bashkëkor plas, sidomos në trajnime, sepse nuk të gjë, domthonjë nuk ke asnjë problemi që ti jesh bashkëkor në trajnime. Okej, bota ka stafe, ka nga 16 veta stafe, e më thejet thash, këmë thëmë, por që ne nuk na mungon informacioni dhe mënyrat e se si mund të servisim ekipit dhe kemi dhe ato rezultatet. Por, është një gjë rëndësishme për të thonë, ka të bëjë shumë seleksionimet. Pra, në momenti që flasë për akademi që përmendje dhe qimi, nëse ti e dinta mirë ndërtosh akademin, do kesh dhe produktin nesër. Sepse i vetëmi produkt që ka futbolli që e shofun me vlerë, është futbolisti. Pra, bileta dhe edhe bluze, po themi që jemi të mangë. Janë pak raport me të gjithot ardi. Nëse ti do ndërtosh akademi të mira dhe do jesh bashkëkor këtë pjesë, dje që do kesh dhe një produkt nga pas. Por, shpresojmë që se cilin nga presidentet apo nga trajnerët ti vej gishtin kohës sepse... Pra, të ndërtojt një infrastrukturë e mirë fillë për... Ka, për shembull, ke një informacion kështu
Ke Milani për shemb, nëse dilte një skauter dhe blende një fëmijë të vogël, ai kishte Milani i lidhte 20 vjet rrog. Pra kontrat, 20 vjeçare, ai merrte rrogun nga Milani sepse zbuloi një talent, e solli ke trit apo ke para trit të Milanit dhe ky heci. Domthon, ka lloj forma se si ti mund zhvillohesh, por e rëndësishme është se si ti do të trajnohesh dhe se si do ti rëndësishme është filloj negociata të luhet futboll dhe pastaj gradualisht të shkojmë edhe tek. Po sepse nuk ka produkt tjetër, produkti vetëm që shoh futboll është futbollisti. Jo të gjithë kthehet një herë vim për keq. Kjo pandemia vetëm një gjë të mirë mund të ketë. Le ta quajnë vitin e trive. Nuk i kushton asnjë gjë se futet një njeri 17 vjeç, un jam dhe me 16 e kurs. Dhe ai nuk ka presionin e spektatorit. M'fal. Nuk ka presionin e spektatorit. Kështu që ka një avantazh kjo mënyrë që po shtjellohet ashti, që i jep një dorë futbolistave të ri. Po futbolistat e ri nuk futen vetë, po si futa unë, kuptohet kur them unë trajner, është natyrshme që dhe ata duhet ta meritojnë që të shkojnë deri aty. Po ama në këtë periudhë le të quhet viti të rive. Dhe është e vërtetë. E fundit është xhaxhe, është vërtet. Është e fundit. Sipria ka fituar shumë tri. E fundit që mund të them në këtë sens, ne sa to që themi kjo pikë, ajo pikë, kjo, ajo do bëhet, do bëhet, po nuk u bë futbolli prodhimtar, produktiv. Çfarë është produktivi? Që ai ekipi i Fierit, presidenti Koçë Kokzima, nuk mbushet ai pus i Fierit, se unë e di, kam 40 vjet me këtë punë që merë. A është një pus që miliardat marri presidenti Koçë Kokzima dhe gjithë presidentët që kanë ekipe, ai nuk mbushet, por ama, po su po produktiv, produktiv të akademia, produktiv ke produkti talent, që ti e lëviz e qarkullon, edhe tjera tjera, dhe ato pasaj do zëvëndsojnë një pjesë, kontributin e këtyre presidentëve, por ama dhe këta. Ai është një guri madhë që nuk e shtynë do të një njeri, duhet të gjithë bashkë të shtynë, e ta qënë për para, se ka mundësi një njeri të shtynë, një gurë kajtë madhë. Për shemë, që mendoj që kjo. Se më nga të smove qikë. Për shemë, Tirana, dhëmë se i ndodhi pandemija, po Tirana mundet të mlithën vëtëm nga tifozet, mlithën rrëth 600 milion, 700 milion lek në vit të ardhura. Do me thonë, nëse ti je ke një impact, flaske pjesa e tifozërisë, sepse ka shumë tifozëri që nuk të vinë në stadium nëse ti nuk prodhon diçka në fushën e lojës. Pra, ai produkti që thotë profesori, të sjellë dhe këto tifozat, po sjellë dhe këto të ardhurat. Por, gjërat i shikojmë çik më ndryshe, flas në vazhdimësi edhe presidentët e ligës, ti shikojnë gjërat i çik më ndryshe edhe kjo pjesa se si ngren strukturat e veta e gjitha me radhë. Sepse ndodh që këto i gara barra gjithë presidentëve. Trim tash rrim shtremën dhe fulim drejt. Barrat më dha e kanë këto dhe këto tash janë njerëz për mua që duhet ndihmuar shumë. Absolutisht. Sepse dhe historia ka treguar diçka që shumë president futbolli kanë falimentuar dhe edhe nuk kanë parë më njerëzit e shtëpisë. Absolutisht. Aq shumë e ka qenë kjo pagesat e këtyre sepse këto kanë heqë edhe pagesat e fëmijëve të tyre. Jam dakord. Pra, këto duhem ndihmu dhe mënyra se si do të ndihmosh, pastaj si ka ekspert për këtë pjesë, unë nuk mund të bëj analizat mirëfillt të ekonomia e po kështu. A ju erdhi keq, zoti Kokdima, që u rikthyet në ligën profesioniste, pra me bojkot? Pra, Apolonia u rikthye në ligën e futbollit, por me bojkot. Kundërkohë mund zgjidhet edhe shembujin e klubeve të tjera që kanë arritur të kalojnë edhe në raundin e dytë të Europës. Ne le të shpresojmë që ky bojkoti do zgjidhet mirë, do zgjidhet shpejt, edhe t'i hapet rruga futbollit, t'i hapet lojës, t'i kthehen lojtarët fushave, edhe gjithçka do shkojë mirë pastaj. Apolonia ka kohë që të tregojë punët e veta dhe përgatitjet e veta. Zoti Ajdari, një koment të shkurtër. Në play-off, Tirana ka përball Young Boys. E dëgjova me shumë vëmendje trajnerin Mema, mikun tim.
edhe publikisht dugunis nga ato fjalë që tha Ardi, po të bëj një kërkesë ty Koço, reformator i madh i sportit. Kufizoni numrin e lojtarëve që blini nga jashtë shtetit. Riktheni atë që ishte para 90-s, që dy sportista pa më 18 vjeç të jenë në fushën e lojës. Është. Jo, të jenë në fushën e lojës, me ligj, me ligj është. Jo, s'është jo. Jo se të fuzesh në lojë, por ka një ligj. Jo, profesor, duhet të jenë mbi 7 vjet, 6 vjet. Ardi. 20 vjeç. Të lutem, të lutem. Po tashi do të ishte. Të lutem. Jo, gjithë 18 vjeçarët janë gati të luajnë në fushë. Të lutem. Jo. Se nuk të dalin. Jo, profesor. Ka Ardi, po në mbështetjen e saj. Jeri profesor, se më ti don fal. Më fal. Në mbështetjen. Unë jam sportist i klasave sportive, vetëm që në klasë sportive. Jo, pak se. Jo, dakor. Keni fol lutë dy, unë me mbështetje. Jo, kërkoj ndjesë. Unë flas. Jo, unë isha në krahun tënd. Jo, jam i mendimit se ka një logjikë thjesht. Tashi është me rregull është që në 30 veta që federoni ju, Fieri apo Tirana apo Partizani, duhet të jenë 6, a 5, a 6, duhet të jenë 20 vjeç e poshtë. Po pra, po për këtë po thoja, për ta ndihmuar bisedën e çimit, për ta ndihmuar bisedën tatë. Domethënë si të kem mundësi, ta kem mundor, unë e avancoj. Pa tjetër e bëj me regull, nuk i prish pun me këtë pandemi se futet 17 vjetë. A i violina 11, letë luja i që mërë 20 milion, a i që mërë 20 milion e 70 milion, loj, kinezi, korani, i zivu i pasi, edhe nuk i prish pun e i, lojtari, edhe po të mbash një loj, do bash 4 tasaj moshe, se ajo është i ri, mund vritet, do futet rezerva, edhe kështu që je i detyruar, ai trajneri, stërvisi 4, kështu që në këtë sen, qa për i prish futbolit. Ja, bëri dhe në formë kërkese. I dashur Koço. Ta përfundoj kërkesë. Unë për vete jam sportist, po e futbolist për fatin tim keq, i klasave sportive, që kanë qenë në Shqipëri. Edhe shkollën e mesme, se thonë njëri, se ka njëzë, është na qau ka me sportin. Unë kam rrugë mjeshtri shkollën e mesme. Pastaj jam arsimuar në arsimet e larta. Kam shok futbollista, brezit tim në shkollë, ku diun etj etj. Ne kemi pas një rregull para 90-s futboll. Profesori di mirë. Dy futbollista 18 vjeçar do të ishin në fush të luanin dhe kundrojet 18 vjeçarin do ndrojë kok për kok. Ne jemi në një situatë botërore shumë keqe. Është shumë profesor. Po jo majsa dushët, unë kam kem 18 vjeçar në fush. Ne jemi në një situatë të rëndë edhe Shqipëria. Pandemia, bllokimi, futbollistët që morim nga jashtë na prishin duart e harta të artit që do me bëu akademinë, do mbështetje të madhe, kanë nxjerrë me dhjetra, ka dalë vetë nga klubi Tirana etj etj. Ne kemi fituar atëherë futbollistët pa parë. Niko Frashëri pa fund, Idi Ardi, po s'po i kujtoj tani. Tani moment Partizani. Thirrja ime zotri është për ty. Çimo ti më me vetëm Partizanit, ëh. Ja, edhe Tirana si më me. Ja, mos u bë miku Tirana. Ja, e di. Dhe për ndeshjen, një minutë se është kjo mes në Tiranësve ne kemi çka problemin. Nuk e pranojnë domethënë që unë të jem tifoz e Partizanit, edhe mos festoj kundër Tiranës asnjëherë. Nuk e pranojnë. Unë s'festoj kur kundër Tiranës. Skemi Cikaku ti unë. S'ka problem, unë kam shkrirë. Ne tani Tirana ka një shans shumë të madh. Në informacionet që besoj duhet i ketë dhe Ardi, është që ekipi në fjalë ka një 3-4 largime të titullarve që ka pas. Thuan që janë 2-3 futbollistë kryesorë, thuan që janë me pandemi, do më thënë janë me Covid. Dje kanë pas një neshe, kanë fitu 2-1, neshen e parë në kampionatin e tyre. Se kjo që është, që kjo parë, që po thua lajmi kesh, sepse këto kanë neshen me Young Boys-in tani. Me Young Boys-in po flasë, pra. Me Young Boys-in. Po flasë. Po flasë. Po jo që ka ndalë në pandemi që po. Po pra Young Boys-i ka 3, pra edhe po flas. Tha se the për Tiranë, fal. Jo, Tirana është mirë më, jo. Tirana po flas për Young Boys-i. Fal. Dhe domethënë këto informacione, domethënë që ka 3-4 futbollista të mirë, nuk i ka më. Dje kanë fituar me zor 2-1, kanë bërë një neshë jo të mirë. Shpresojmë shumë që me një tetor Tirana të bëjë një hap pozitiv edhe brenda mundësive, edhe mundësive që mund të ketë futboll klub Tirana. Unë edhe Ardi na morën zvizë me pa neshin. Ardi është, domethënë, ai njëri që e ka harmonizuar këtë skuadër, ka krijuar me durtë vetë bashkë me presidentin Halili dhe jam i bindur që bashkë me Ardin do të jemi në Zvicër. Domethënë me pak të ndeshje dhe me pa
Tiranën, Tironën ton me pa në Europa League. Jam i bindur për këtë pjesë, shanset janë. Shanset janë. Ardi se pret ftesën nga Juve, s'e po. Jo, s'bëra ftesë. Jo, s'e. Jo, un mund të shkoj edhe me shpenzimet e mia, nuk kam. Po jo, po nuk na lejnë ato? Po nuk na lejnë. Sa nëse ashtu shkojmë gjithë, po frika ka UEFA. Frika tjetër është Covidi, sepse do bëjmë atë tamponin. Po pra, nuk ka, është numër përcaktuar. E fundit fare Ardi, sa shanse ka Tirana me Young Boys? Them drejtën, duhet parë edhe kjo, se tash kur je trajner i shikon tre ndeshje minimumi, do të shikosh tre ndeshje ekipit kundërshtar që do luash, do të përgatisësh ekipin. Edhe të them drejtën, nuk e kam parë Young Boys-it dhe nuk mund të flas dot pa e parë, sepse është një gjë që është sikur po i marr gjërat me mend tani. Por dëshirat janë tjera dhe ajo që analiza që të jemi sakt, nuk e kam sakt sepse nuk e kam parë. Por që dëshirë kam që Tirana të kualifikohet dhe të shikojmë Tiranën domethënë në Kupat e Evropës. Edhe është dhe një shenjë mirë dhe një augur mirë dhe për pjesën tjetër të skuadrave. Edhe siç pam për shembull kontaren atëherë në European, domethënë kishte krajsi më të madhe. Edhe shpresojmë që vit për vit ketë dalë një ekip shqiptar në Kupat e Evropës. Mirë, le të shpresojmë që dhe Tirana do të bëjë një përfaqësim dinjitos, pra le të fitojë ndaj Young Boys, ndërkohë nga ana tjetër urojmë që javën e ardhshme, ashtu siç e parashikoi zoti Hajdari, të kemi një rikthim në fushën e blerë të futbollistëve në mënyrë që të shohim futboll, të komentojmë futboll dhe të marrim një herë fund për mirë pra të gjithë hallet që kanë shoqëruar futbollin në vend. Unë falenderoj shumë katër të ftuarit e mi, duke filluar nga zoti Koço Kokdhima, Shkëlqim Hajdari, Faruk Sejdini dhe Ardi Mema, për të gjithë ju që humbët ditën e sot me programin, ju ftoj ndiqni ditën e nesër në orën 15:00 i transmetimit, ndërkohë nga ana tjetër na ndiqni dhe në kanalin tonë në YouTube News 24 dhe në faqen tonë të Instagramit Sport News Plus, Visposh News 24. Shihemi sërish të ditën e ardhshme, natën e mirë.